Nderuar shikues, mirëmbrëma dhe mirëserdhë në programin Studio e Hapur. Me mua sonte në studio është kryeministri i Shqipërisë Edi Rama. Mirëmbrëma dhe faleminderit që erdhët në studio. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Faleminderit për disponibilitetin tuaj zoti kryeministër, për të folur sidomos në një situatë politike disi të rënduar, po përdor këtë fjalë. Opozita është në çadër, është përpara kryeministrisë, ndërkohë zgjedhjet po afrojnë, koalicionet janë ende të paqarta etj etj. Do doja të filloja këtë intervistë me një njoftim, nëse mund vazhdoj të përdor këtë term, është një term i përdorur nga lehati juaj sot në fakt. Gjatë inaugurimit të një shkolle ai tha tekstualisht, njoftojnë të gjithë se pluralizmi ka ardhur që në 12 dhjetor të 90-s në Shqipëri dhe ne duhet të gjithë punojmë që zgjedhjet të jenë të shkëlqyera larg qendrimeve kategorike që mund të jenë katastrofike për Shqipërinë. Ju jeni një ndër të njoftuarit? Unë e nënshkruaj këtë deklaratë, qisoj sigurt ta kam thënë vetë. Nuk shoh asgjë për njoftim këtu. A është qëndrimi juaj për futje në zgjedhje pavarësisht pjesëmarrjes apo jo të opozitës një qëndrim kategorik që mund të sjellë pasojë katastrofike? Nuk besoj se është një qëndrim kategorik. Qëndrimi që ne do të marrim pjesë në zgjedhje është një imperativ kategorik që partitë janë të thirrura të marrin pjesë në zgjedhje dhe thirrjen nuk e bëjnë partitë, po e bën populli përmes sovranitetit vetë kushtetus. Pra dita e zgjedhjeve është dita kur partitë paraqiten para popullit, jo kur populli paraqitet para partive. Dhe partitë s'kan asnjë të drejtë të diskutojnë ditën e zgjedhjeve, ashtu si kundër kanë të drejtë të marrin ose mos marrin pjesë në zgjedhje. Zoti kryeministër, ju shpesh e keni deklaruar në fakt që në 18 qershor do ketë zgjedhje, që ju do të futeni pavarësisht. Se kam deklaruar unë që do ketë zgjedhje, është data e përcaktuar në bazë kushtetutës nga Presidenti i Republikës. Po. Dhe nuk jeni të shqetësuar nëse opozita bëhet ose jo pjesëmarrëse në këtë zgjedhje, gjë që përsëritet edhe tani. A keni ndjenjë ndonjë përgjegjësi për faktin që opozita ka deklaruar deri tani që nuk do të marrë pjesë në zgjedhje? Do ishte kryeministri i parë që çon vendin në një palë zgjedhje pa opozitën, poshtë 90-s sigurisht. Unë nuk e çoj vendin në një palë zgjedhje. Në një palë zgjedhje vendin e çon kushtetuta pa opozitën. Dhe të gjitha partitë kur shkojnë në zgjedhje përpara popullit janë të barabarta, kanë ofertën e tyre dhe presin të gjykohen nga populli dhe të marrin vlerësimin për ofertën e tyre, kush do jetë në qeveri, kush do jetë në opozitë. Pra kjo nuk ka lidhje me mua apo me qeverinë. Ju nuk dini as i përgjegjësi. Çfarë do të bëni nëse Ilir Meta nuk do të pranojë të futet në zgjedhje pa opozitën? Ju dini që unë nuk flas asnjëherë me nëse, sepse nëset nuk janë për mua. Për mua janë faktet dhe mbi bazën e fakteve mund të bëj ose jo komentet e mia. Kështu që kjo është një hipotezë. Ilir Meta gjatë prononcimit të tij të paraditës së sotme ka lënë kuptoi që zgjedhjet pa opozitën janë me pasojë katastrofike. Varet se si e dëgjon dhe si e kupton Ilir Meta. Unë e dëgjoj dhe e kuptoj dhe besoj që dëgjoj dhe e kuptoj shumë mirë. Pa opozitën jeni gatshëm të dilni në zgjedhje, po pa Ilir Metën jeni gatshëm të dilni në zgjedhje? Ne në zgjedhje nuk shkojmë çifte-çifte apo me krushqi, me këtë apo pa atë. Secili shkon në zgjedhje me programin, me skuadrën, me liderin e vet. Dhe është absolutisht e drejtë e çdo subjekti politik që të vendosë të shkojë apo mos shkojë në zgjedhje. A keni marrë një përgjigje përfundimtare nga Ilir Meta për koalicionin parazgjedhor? Nuk kam marrë një përgjigje sepse nuk kam bërë një pyetje për këtë çështje. Nuk ka një diskutim me aleatin tuaj për këtë çështje? Unë nuk e shoh fare të udhës që të bëhet ky diskutim. Në publik apo mes jush? Do të thënë mes dy aleatëve, nëse do të garoni bashkë në një koalicion parazgjedhor apo jo. Mes atij ka dhënë një prill marrveshja juaj apo jo? Zakonisht kur njerëzit janë bashkë, diskutojnë vetëm në rast kur duan ndahen. Kur janë bashkë, nuk ka pse diskutojnë a jemi bashkë, a si jemi bashkë. Nuk keni patur një bashkëtesë kaq paqësore, ndoshta prandaj diskutohet këtë çështje. Unë nuk e di ku ti thoni ju bashkëtesë paqësore, por unë di që bashkëtesa jonë
ka qenë larg sqeni bashkëtesa luftarake që përshkruhet në gjithë këtë mjedisin e fletrufeve dhe të tabelave mediatike. Luftarake jo, por si atëherë, si e definoni bashkëtesën tuaj? Një bashkëtesë normale mes forcash që janë të ndryshme, që kanë qasje të ndryshme në momentet caktuara, por që kanë një qëllim përbashkët. Dhe qasjet e ndryshme, mënyra e ndryshme e komunikimit, personalitetet e ndryshme, apo dhe madhësia e ndryshme, bën që bashkëtesa të jetë një bashkëtesë e cila ka debat, ka diskutime, ka kundërshti, por që në fund fundit e rëndësishme është që realizojnë qëllimet. Unë ditë ju them vetëm kaq, dhe për mua kaq mjafton, që nga dita e parë deri më sot, s'ka pasur kartonat kuq kundër reformave që unë kam u hequr. Po, do flasim dhe për votat e reformave, po vogla. Për shembull, po të kujtojmë dhjetorin e 2016-s, se si u mbyll me një kërkesë tuaj nga LSI-a për deklaruar koalicionin mbi Levonesat, ju quhetën taktika të kësaj partie ose kësaj force përpara zgjedhjeve, quhet thjesht taktika politike. Unë mendoj që të thuash taktika nuk thua diçka fajsuese. LSI-a është një parti që është shumë më taktike se sa që është Partia Socialiste. Partia Socialiste është shumë më strategjike. Jo, dakord, po që nga dhjetori prisin një përgjigje për koalicionin. Nuk pres asgjë. Nuk pres asnjë përgjigje nga LSI-a? S'kam pështuar një pyetje. Keni deklaruar më herë që fitoni edhe pa LSI-n në 18 qershor. Keni deklaruar që arrini 71-72 vota e tjerë e tjerë. Jeni i bindur për këtë gjë? Që fitoni një shumicë parlamentare, nuk më kujtohet vendi, mund t'ua gjej shumë shpejt se ku e keni thënë që ju duhet vendi? Në një takim partie ka qenë, por mund ta gjejm. Keni thënë që ju arrini të bëni 71 vota, po ju duhen më shumë për shkak të reformave. Vendi nuk e gjeni dot përveç se midis jush, domethënë midis rrethit tuaj mediatik që i shkruan vet, i komenton vet dhe pastaj vet i kthen në pyetje për ne tjerët, që as pyetemi fare kur shkruan këto gjëra. Unë thjesht kam thënë në një mbledhje të kryesisë Partisë Socialiste, kam thënë që bazuar në rezultatet e vitit 2013 me koalicionin aktual, Partia Socialiste mund të marri 71 deputet. Këtë kam thënë unë. Nuk kam thënë as që i marrin vetëm, as i marrin me tjerët. Po, dhe që votat e Ilir Metës ju duhen për të bërë reforma të mëdha etj. Ky nuk është një sekret. E kam thënë gjithmonë publikisht që ky koalicion është një koalicion strategjik, sepse qëllimi madhor është të reformojmë rrënjësisht Shqipërinë. Dhe pa këtë koalicion nuk do kishte ndodhur reforma administrative territoriale dhe nuk do kishte ndodhur shumë procese të tjera legislative që kanë kërkuar bën shumë se sa shumicën e thjeshtë. Pra, qartë, shkaku... Dhe pa këto procese, Shqipëria nuk do të kishte bërë dot një tërsi reformash që sot në krijojnë bazën për të bërë shtetë. Pra, shkaku pse vini në koalicion janë reformat e mëdha, mund të themi këtë apo jo? Jo, këtë mund të thoni ju, po se thash unë. Ju nuk e thatë këtë. Po, çfarë po thoni kur ju deri tani deklaroni që nuk keni bërë asnjë pyetje për koalicionin, nuk keni asnjë negociatë me LSI në lidhje me koalicionin, nuk keni në një diskutim, ndërkohë që keni bërë ftesë publike për këtë gjë. Keni thënë i madhi i lutet voglit etj etj. M'falni, kur ju po e diskutoni këtë gjë apo jo, se jemi 2 muaj para zgjedhjeve? Kur ju shkoni në një familje miq tuaj, ja u bëni pyetjen që a jeni në diskutime për të ndarë? Nuk ja u bëni, sepse një familje është bashkë. Kështu që çfarë janë këto pyetje apo pse duhen bërë këto pyetje? Po për shembull për faktin se kohët e fundit replikat mes eksponentëve të Partisë Socialiste dhe LSI-s janë shumë të shpeshta. Zonja Kuremadhi me zonjën Nikolla, disa deputetë të tjerë përfshirë, sekretari i LSI-s me ministrin tuaj Tahiri kanë përplasje. Ndoshta për shkak të këtyre arsyeve në linjë të drejtë ju pyesim apo ndodh në një gjën koalicion? Këto janë shprehje të një momenti që lidhet me zgjedhjet që afrojnë, kur është e natyrshme që Lëvizja Socialiste për Integrim të mundohet të krijojë një profil më atraktiv duke bërë opozitën e qeverisë dhe qeverinë e opozitës.
pra një taktik, sërish, ti quani një taktik këto përplasje, që flasin për reforma tuaja të mëdha, për shumë Kurimadi foli për një problem me maturën shtetërore që ju e quani një nga reforma tuaja kryesore. Për mua nuk ka rëndësi se çfarë tha Monika, për mua ka rëndësi që reforma në arsim është votuar bashkarisht dhe ka pasur mbështetje të plot, qoftë nga Partia Socialiste, qoftë nga Lëvizja Socialiste për Integrim. Patjetër që ka mendime të ndryshme, ka diskutime, ka edhe pendesa, po të doni, por reforma ka kaluar dhe reforma nuk kthehet mbrapsh. Thot kështu Monika apo thot ashtu Lindita, këto janë. Jo, nuk flasim për reformën, këtu flasim për koalicionin. Çështje që bëjnë ditën e punës tuaj, nuk bëjnë ditën e punës time. Jo, folët për një familje dhe në një familje sigurisht ka edhe. Në fakt, në keni parë një familje ku s'ka fare diskutime dhe ku të gjithë bien dakord për gjithçka? Jo, sigurisht. Nëse keni parë, më njoftoni se do të shkojmë të japim një medalje. Jo, sigurisht, ka të tilla gjëra në një familje, ose të shkojmë të vëmë lule se mbas e kanë vdekur. Po nuk është edhe normale kur bëhet një ftesë publike siç e keni bërë ju Ilir Metës për një mandat tjetër 4 vjeçar dhe thoni që nuk kanë përgjigje dhe nuk po kërkoj përgjigje. Kur është bërë kjo ftesë publike? A do ta pranoni? Jo, fal, kur është bërë kjo ftesë publike? Se më përsëritet. E keni bërë disa herë këtë ftesë publike që prisni, po. Unë? Ju antar të tjerë të kabinetit tuaj. Unë kam thënë të kundërtën që ne nuk kemi ftesë për të bërë sepse ne jemi në këtë koalicion dhe nuk kemi në pritje të ndonjë gjëje sepse koalicioni po vazhdon punën. Ministri i kabinetit tuaj Gjosha thotë se Ilir Meta duhet të jetë kryeministër. Ai është ministri i kabinetit tim, po ndërkohë është antare e partisë së Ilir Metës. Dhe unë do ta quaja anormale që ajo si antare e partisë së Ilir Metës në një fushat për partinë e Ilir Metës thotë unë dua të kem Edi Ramën kryeministër. Fushata s'ka filluar ende. Thoni ju. Është ministri i kabinetit tuaj. Thoni ju. Ka filluar fushata. Duke ka thënë këtë në një konferencë shtypin ministrin e integrimit. As në një intervistë duke folur për qeverinë, e ka thënë këtë në takim me bazën e partisë saj dhe do habitesha po të thoshte të kundërtën. Në fakt ju po e diskutoni një temë të tillë me aleatin tuaj, a ju ka kërkuar Ilir Meta të jetë kryeministër? Këto janë muhabete pa lidhje sepse kjo nuk varet as nga unë, as nga Ilir Meta, as nga Ilir Meta, as nga unë. Kryeministri buron nga vullneti i popullit. Dhe vullneti i popullit përcakton kush është partia fituese. Kush është koalicioni fitus? Dhe në një demokraci, partia fitus është partia e parë. Kështu që këtë se kemi diskutuar asnjëherë. Pastaj unë nëse as në marrëveshje në 1 prill në Lalza, është e vërtetë që aty është diskutuar që 4 vitet e para do t'i kalonte kryeministri PS-s dhe më pas LSI-s? Ka diçka të vërtetë në këtë? Jo. Ja, s'ka asgjë të vërtetë në këtë dhe unë nuk e harroj. Nëse ju keni harruar se harroj që Ilir Meta ka qenë kryeministër. Kështu që nuk është se jo, asu nuk e harroj, kam qenë gazetare dhe atëherë. Duke konstatuar si sekond këtë ankth ose këtë shenjë dëshire për të bërë kryeministër. Me që më pyetët kështu. A do ta pranonit si kusht nga LSI-a për vazhdimin e koalicionit me ju, pra Partia Socialiste dhe LSI-s për zgjedhjet e ardhshme, Ilir Metën kryeministër? Kjo është me nëse. Këtë kusht mund ta vëri populli nëse LSI-a do dalë forcë parapolitike. Dhe nëse LSI-a do dalë forcë parapolitike, ky është një kusht që nuk negociohet. Marrveshja e 1 prillit, por i negociohet apo jo? Marrveshja e famshme e Lalzit, meqense 1 prilli pas dy javësh dhe e mbylltu me kryeministrin Ilir Meta, thonë se. Jo, përsërisë edhe herë tjetër që këto janë muhabete që bëjnë ditën tuaj, por nuk bëjnë ditën time. Puna ime ka ca prioritete të tjera. Ilir Meta president është një opsion gjithashtu? Në fakt, unë mezi po pres që të flasim për çfarë kemi bërë, çfarë duan bëjmë për njerëzit që na dëgjojnë. Për sa i përket pastaj e përsëris çështjeve të ditës tuaj të punës, dakord, unë mund të përgjigjem, po nuk besoj se janë shumë interesante. Nuk ka një negociat për Ilir Metën president ose të pakton për emrin e tij si president i Republikës, meqense jemi edhe shumë afër kësaj. Ka dhe nuk ka nevojë të ketë. Ne jemi një koalicion që kur të vi momenti do ulim dhe të diskutojmë dhe do pra nuk ka një diskutim as për emrat tjerë përpos Ilir Metës, pse i takon presidentit të Republikës me aleatin tuaj. Jemi shumë të zënë, ne jemi me punët e përditshme dhe mbesoni që kjo nuk është retorik, po është reale. Kemi shumë gjëra ende për të bërë deri në 16 qershor. Pastaj në 17 qershor kemi heshtje elektorale, në 18 qershor do marrim mandatin tjetër.
Zoti kryeministër, dakor, meqense nga LSI-ja nuk kemi ende një përgjigje, po nga me nga LSI-ja nuk keni ju një përgjigje, kërkojini, pyetini, merrni përgjigje, unë nuk pres. Dakor, ju nuk prisni asnjë përgjigje. Nga PD-ja do të jetë në koalicionin tuaj parazitor? Ne jemi në një koalicion edhe vlen e njëjta gjë, unë nuk pres ndonjë përgjigje. Dakord, zoti kryeministër, presidenti të dielën që kaloi njoftoi dekretimin e ministrave të rinj nëpërmjet një konference shtypi, por tha gjithashtu se kushtetuta jep të drejtën parlamentit të gjykojë dhe të vlerësojë të gjitha rrethanat rreth debateve të fundit për kandidatët për ministra. Më shkoqur topi i kalon me sa duket parlamentit sipas tij, sidomos për kandidaturën diskutuar të zotit Gjafaj. A keni diskutuar më parë këtë kandidaturë me aleatin tuaj Ilir Meta dhe a është gatshëm ai ta votojë në parlament, meqense ju duan edhe votat? S'pari një herë që kemi shumë qartë në marrëdhënien tonë me bashkëkryetarin e koalicionit, se nuk duhet ta harroni që është bashkëkryetari i koalicionit, ka një ndarje të qartë detyrave. Dhe Ilir Meta asnjëherë nuk ka kërkuar të imponojë asgjë apo nuk ka kërkuar të pengojë asgjë në raport me zgjedhjen e ministrave. Përkundrazi, të gjithë ministrat dhe ministret, pavarësisht se kanë qënë dhe janë të Partisë Socialiste ose të LSI-s, në kabinetin qeveritar janë të barabart dhe kanë një kryeministër, nuk kanë dy. Përsa i përket presidentit, nuk dua të umbasko me presidentin, sepse besoj që shumë më rëndësishme se sa një konferencë për diel mbas dite në akşam e presidentit, për të dalë dhe për të mos thënë asgjë, është çfarë po ndodh sot. Shqipëria sot gjendet përballë një shfaqjeje shumë kuptimplot të një dallimi themelor mes aspiratës për të bërë shtet, për të bërë drejtësi dhe për të kaluar sa më parë gjykatësi dhe prokurorët në filtrin e vettingut dhe ringjalljes e një instikti të njohur për të shkatruar shtetin, për të bllokuar shtetin, për të penguar popullin që të bëj shtet. Kjo është ajo që po ndos sot. Okej. Nuk marr një pyetje nëse kandidaturën e zotit Gjafaj e keni diskutuar apo jo me alatin tuaj, po qëndrojmë tek nëse, se politika është e tillë, është edhe nëse, duhet kemi disa skenarë. Politika është nëse për ju, nuk është për mua. Nëse LSI nuk e voton kandidaturën e zotit Gjafa, mund thuhet se koalicioni ka rënë? Ju thoni që nëse autobuzi i Unazës apo linja e Tiranës së Re që është bllokuar nga çadra i bie nga hëna, a është kjo një shkelje e rregullave të qarkullimit ndërkombëtar? Këto janë pyetje që të lëmë pa fjalë, nuk kanë fjalë. Kandidatura e zotit Gjafa ka patur disa kontestime kohët e fundit, si nga opozita, ashtu edhe nga disa ish të dënuar të regjimit. Ju jeni përgjigjur në mënyra të ndryshme kësaj çështje, Betë zotit Gjafa ka bërë një deklaratë publike dje. Megjithatë, do doja të pyesja juve, a mund të pohoni ju vetë se kandidatura për ministri i Brendshëm nuk ka qenë një shtrëngues apo bashkëpunëtor i regjimit? A jeni ju plotësisht të bindur për këtë gjë? 100%. Jo 99. 100%. Keni fakte për këtë gjë? Keni prova për këtë gjë? Apo vetëm dëshminë e zotit Gjafaj? Duhet kesh fakte për të kundërtën. S'ka asnjë fakt për të kundërtën. Dosjet janë aty, nuk janë hapur. Është njësoj si të më pyesni mua, keni fakte që ju nuk jeni i droguar. Ndërkohë duhet provoni që jam i droguar. Testi u a kërkoi Berisha, po nuk e kaluat më pas te dekriminalizimi. Këto nuk janë gjëra që bëhen me test. Këto janë gjëra që bëhen me prova. Jetojmë në një civilizim që qënë kohën e Romakve e ka mbyllur këtë çështje. Po Saliu është përpara Romakve. Është midis gurit dhe bronzit, sepse njerëzit nuk mund të akuzohen dhe pastaj të thuhet provohet tani që akuza ime nuk është e vërtet, pa si provë. Fatmir Gjafa? Janë dy dëshmi. Fatmir, cila dëshmi? Dëshmi të dy personave. Përgjigjet për dëshmit janë bërë publike nga investigimet e vetë gazetarëve. Po unë nuk do të hyj në këtë. Unë nuk do të hyj në këtë sepse kjo është pjesë e një shfaqje brutale të mungesës dramatike të gjithë këtyre viteve që
e kemi konstatuar që të gjithë tek Partia Demokratike nuk kanë asnjë program, zero. Nuk kanë asnjë skuadër. Lider po s'kanë dhe kanë 3 vjet e gjysmë që bëjnë vetëm një gjë. Hedhin balt. Dhe ndërkohë nuk kemi dëgjuar asnjë reflektim për programin e mbarshëm, kanë të njëjtin program për qeverisën e mbarshme, kanë të njëjtin pikpamje për qeverisur, për skuadrën e mbarshme, kanë mbetjet një skuadre, mbetjet të ca skuadrave tjera dhe kanë krijuar një jo skuadër. Tani çfarë mund të presësh nga njerëz dëshpëruar, cilët kanë të merrë nga vetingu dhe patjetër që të merri nga vetingu ju përzihen gjithë rrëpullit bashkë me frikën nga disfata në zgjedhje. Dakor, do të kemi mundësi të flasim edhe për opozitën dhe për gjithë ato, po meqense jemi te zoti Xhafa, i cili vetë megjithatë në deklaratën e publike ka pranuar që ka qenë hetues. E ka pranuar vetë që ka qenë hetues. Keni bërë ministër një ish hetues. Zoti Xhafa, unë nuk e kam bërë ministër një herë para punës. Zoti Xhafa ka qenë ministër i kësaj republike përpara se unë të bëhesha kryeministër. Zoti Xhafa ka udhëhequr reformën më të rëndësishme, më të thellë dhe më tronditëse në rrugën për të bërë shtet të këtyre 20 e kusur viteve që është reforma në drejtësi. Dhe Zoti Xhafa gëzon të gjithë respektin dhe mbështetjen time dhe të gjithë atyre socialistëve dhe socialistëve që gjykojnë nga veprat dhe nuk gjykojnë nga palta. Që ju e konsideroni një nga vlerat dhe asetet më të rëndësishme për ju dhe socialistët jemi dakord. Tani si përgjigjeni pyetje dhe zërave se jeni duke për ministër të brendshëm të Republikës së Shqipërisë një shetues të regjimit. Zërave... Ndoshta ju... dhunë nuk ka ushtruar, por ka qenë hetues. Zërave ju përcjell të gjitha ngushëllimet e mia. Ka patur ndikim nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga ambasada e SBA-s për kandidaturën e zotit Xhafaj si ministër? Jo, nuk ka pasur asnjë ndikim nga askush, po në praktikën time, dhe besoj në praktikën e mirë të qeverisë më parshme, ka qenë që për ministrin e mbrojtjes, kandidaturën e ministrit të mbrojtjes, kandidaturën e ministrit të brendshëm, të konsultohem me partnerët tanë strategjik. Dhe e kam bërë këtë konsult, jo në kuptimin që ja kush është lista e emrave zgjidhni ju, po ky është kandidati, cili është opinioni juaj, dhe opinioni ka qenë shumë pozitiv. Po për largimin jo, jo pozitiv, shumë pozitiv. Po për largimin e ish-ministrit Tahiri, jeni konsultuar me ambasadën amerikane? Nuk ka nevojë të konsultohesh me askënd kur je kryeministër për ata që largon. Ata janë tagri i kryeministrit dhe kryeministri nuk ka një llogari për të dhënë askujt për ata që largon. Dakor, rikthehemi çështjes së zotit Xhafa dhe sidomos qëndrimeve të zotit Nishani, të presidentit Republikës, i cili ka thënë se kandidatura e Xhafës është e papërshtatshme, do ta refuzoja nëse kushtetuta do të ma lejonte diçka të tillë. Keni një koment për të qëndrimin jo, presidentit? Jo, nuk kam asnjë koment. Unë thjesht dëshiroj të përsëris që të isha shumë i gatshëm të komentoja në rast se do flitej për vetingun, për reformën drejtësi, dhe për domosdoshmërinë që kjo reformë të mos bllokohet duke bllokuar dhe bulevardin. Për këtë po, mund të diskutoja. Po, për komente... Jeni gatshëm të diskutoni me Partinë Demokratike nëse pranon të firmos vetingun zoti Rama dhe ju jeni gatshëm të pranoni qeverinë teknike i denë tyre? Vetingu nuk është një nderë që Partia Demokratike duhet ma bëj mua, apo duhet ja bëj qeverisë. Vetingu është një detyrim që çdo përfaqësues i popullit shqiptar në qeveri apo në opozit, ja ka zgjedhjet vetë socialist dhe demokrat. Vetingu është një detyrim që çdo kush që ka një karrige në parlament, të ngulet në karrige, derisa t'i hapi rrugë vetingut, për t'i hapur rrugë më në fund, një drejtësie, që bën drejtësi dhe për të mbyllur më në fund
pazarin e gjës gjallë që është sistemi i drejtësisë. Nëse Partia Demokratike e vë kusht, pranon të firmosë vettingun me kusht që të ketë një qeveri teknike për administrimin e zgjedhjeve të ardhshme. Ju jeni gatshëm ta pranoni këtë kusht po ose jo? E përsëris që këto janë kushte që mund vendosen vetëm në ëndrat e prishura nga frika e vettingut. Nuk janë kushte që mund të vijnë një qeverie dhe nuk janë kushte që mund të vijnë një populli. Këto kushte burojnë nga dëshpërimi, nga frika dhe nga mungesa e plot e dashurisë dhe respektit për popullin shqiptar. Po qoftë edhe kështu si thoni ju, me që ju keni më tepër dashurisë se sa Partia Demokratike, do ta bënit një lëshim për popullin që populli ta kishte vettingun, do ta bënit të lëshim, ta çonit vendin në zgjedhje me qeveri teknike në këmbim të vettingut? Edhe një herë tjetër. E para punës një herë që unë nuk kam një dashuri për Partinë Demokratike që jo, për popullin. A, mirë, nëse opozita ka më pak për popullin dhe ju keni më shumë, a do ta bëni një lëshim? Ne kemi më shumë dashuri se Partia Demokratike. Jo, nuk kam një dashuri për Partinë Demokratike dhe nuk besoj se është sekret. Kam respekt për opozitën. Kam respekt edhe për Partinë Demokratike si sigël, si flamur, si histori. Sigurisht që me vështirësi përpiqem të respektoj ata që gabimisht e përfaqësojnë Partinë Demokratike dhe fatkeqësisht e kanë futur në një rrugë pa krye, e morën Partinë Demokratike nga sheshi i madh i demokracisë, e kanë mbyllur në një çadër që e quajnë sheshi i lirisë. Pra nuk ka asnjë lëshim. Nuk ka asnjë lëshim në këmbim të vettingut. Në këmbim të asgjëje s'ka asnjë lëshim, zero. S'ka asnjë lëshim për qeverinë teknike. Pra jeni këmbgulin e idenë që qeveri teknike nuk do të ketë. Shumë thënë lëshim për qeverinë teknike. Ju thoni, bëja një lëshim Partisë Demokratike për dashurinë për popullin, po pastaj, çfarë t'ju them 1 milion njerëzve që më kanë dhënë këtë detyrë? T'ju them që shiko se të gjithë në bashk 1 milion e 1 bashkë me mua, duhet i hapim rrugë budalajt dhe duhet në emër të vettingut të hedhim në erë gjithë bazën kushtetuese të kësaj republike dhe t'i hapim rrugë një politike që do të zhvillohet pastaj jo më në parlament, po qeveria do rinë parlament dhe opozita në çadër. Vjen tjetri, është pakic, nuk preferon të rinë parlament, merë çadrën, shkon te kryeministria dhe thot ulu ti të hipi unë. Dekord, pra, po ju vetë, keni një plan dhe një zgjidhje, si do ja bëni me vettingun? Si do ja bëni me vettingun? Vettingu do bëhet tani. Si? Do bëhet. Si, zoti kryeminist, se ata 1 milion për cilët ju flisni, po dhe shumë të tjerë duan ta dinë. Eni, vettingu do bëhet. Të presim të mbaroj procesi me avokatin e popullit, i cili ka kërkuar plotësimin e dokumentacionit për atë grup ekspertësh që janë ofruar të jenë pjesë e dy komisionet vettingut, dhe që në bazë të operacionit ndërkombëtar të monitorimit janë të pranueshëm, por kanë disa mangësi dokumentacioni. Mbasi të mbaroj ky proces, do vinë në parlament dhe ju do shikoni që vettingu kështu apo ashtu. Kështu apo ashtu, si, se këtu qëndron problemi. Do blini vota për vettingun? Çdo ditë e kohën e vet. Do blini vota. Çdo ditë punën e vet. Aleanca fluide, votat blera, do të shohim këtë për vettingun? Çdo ditë. Do ishte një vetting i besueshëm nëse kjo do ndodhte? Çdo ditë ti lëm kohën e vet dhe ti lëm punën e vet. Sot s'kemi në një ngut, sepse në këtë periudhë çdo ditë është shumë e gjatë për Partinë Demokratike dhe për opozitën. Zoti kryeminister, nuk i bëni opozitës kësaj opozite asnjë lëshim. Nuk ja keni bërë në këto 4 vjet. Keni bërë reformën territoriale pa opozitën, keni vazhduar me temat e ligjin e rrëpunësit civil, që vajtet e ndryshua dhe më pas, me mira ishtë pa punë, po marin rrogat se kanë fituar gjyqjet, i keni prishur palatet, buz detit në Vlorë, po Santa Quaranta është thuajse në det. Nuk i keni bërë lëshimet e tjera, nuk po ja bëni asani e opozitës, po thoni i hapim rrugën i budallaj. A mendoni keni shumë jashtë për me opozitën dhe ndoshta... Përdora shprehjen që thot populli.
ndërkohë që s'kisha parasysh një budalla konkret me thënë drejtën. Po flisim për Partinë Demokratike dhe opozitën. Flas për metodën. Ndërkohë që thatë shumë gjëra në këtë pytje, ajo që mund të them e para, unë nuk ditë kemi shëmbur një palatë të opozitës dhe zdi që opozita ndërton palatë. E dyta, folet për Santa Quarantën, nuk di që tjetë një ngrehin pa leje. Nëse është pa leje, do të pësoj të njëtim fatë. Edhe do të lungomarës, nuk ishin pa leje. Më falë. I prishë ato edhe pa leje, apo jo? Një sekundë. Nuk ishin ato. Ishte një godinë e përbindshme, e cila ishte marë frymën Vlorës dhe pengonte projektin që ne po bëjmë. Me leje. U shpronësua, deti ju kthye popullit Vlorës dhe mbaroi ajo punë. Nuk di pse e lidhim me opozitën. Kujt është pallati? Ju e dini kujt është? Jo, unë nuk e di. Sigurisht po. Jo. Snisen fare nga çfarë kam dëgjuar, po nuk jam marr kurrë me autorin apo me investitorin apo me investitorët e pallatit. Ajo që unë po ju them edhe një herë tjetër është kjo. Në raport me opozitën, unë besoj që kjo shumicë dhe kjo qeveri ka një bilanc të pakrahasueshëm me asnjë qeveri tjetër më përpara dhe me asnjë shumicë tjetër përpara. Dhe po ja them unë pse. E para punës nuk ka ndodhur ndonjëherë në historinë e Parlamentit Shqiptar që lideri i opozitës në Parlament të flasi tre fish më shumë se sa lideri i majorancës. Pra, Saliu ka folur tre herë më shumë në gjithë këtë periudhë të jetës parlamentit se sa që kanë folur. Të bëni edhe për taktikë, e bëni për të relativizuar diskursin e tij. Gjykimin e qëllimeve ja u lë juve, unë po them faktet. Nuk ka ndodhur ndonjëherë pra. Juve besoj ju kujtohet që kur flitej tre ligjet, e dini çfarë ishte njëri nga tre ligje që ishte ligj, ishte rregulloria e parlamentit. Dhe çfarë kërkonim ne? Ne kërkonim thjesht që mbas kryeministrit kryetari i grupit parlamentar të opozitës të kishte të drejtën e replikës me një minutazh të përcaktuar. Ju kujtohet kur regjizori i çadrës thoshte atëherë që kjo është antikushtetuese? Ne erdhëm në shumicë dhe gjëja e parë që bëm, ja u dham ne. Mund mos ja u jepnim. Ja u dham ne atë të drejtë që ata ne nuk na kishin dhënë e para. E dyta punës i morët votën për reformën e drejtësisë në Korrikë, zoti kryeministër, dhe më pas shtatë ligjet. Më lërë të mbaroj se votën, mos i hymë asaj historie, nuk jam morë... E kërkuat konsensusin, jam morët dhe më pas e gënyët. Me shtatë ligjet... Nuk jam morëm ne, erdhën e dhanë të gjithë ujqi dhe bërqinja. Nuk kam parë në jërë, unë s'kam eksperiencë gjatë parlamentare, po vetëm atë votim kam parë kartoni e shil lartë, koka poshtë. Po është histori tjetër. Se kështë rënë dhe akord, si pas Partisë Demokratike. Unë fjesht, u a kam thënë ju këtu në të studio, po më ndërpret, se së pëmblet më fundoj. Ju kam thënë këtu në të studio, kohën pare, kam thënë në studio dhe tjera, kam thënë në parlament. Kur askush nuk e besonde, kam thënë, kur të vidi dhe të votohet, do të vinë si qeqo dhe do të votojnë. Edhe erdhen si qeqo, madje qeqo ishte me mustaqe. Këta erdhen pa mustaqe. Mendonit një të një, mund nga thonit një të një për Vettingun? Që Vettingu do bëhet? Me opozita në parlament? Që Vettingu do bëhet? Pa. Asë nuk e vënd diskutim fare. Me opozita në parlament? Asë nuk e vënd diskutim fare, po të them. Që do jetë dhe opozita? Tani, mos më kërkoni më shumë sot për të qështë. Jo, se Vettingu është shumë i rëndësishëm, po se janë arove pytje që bërë vetë, ti përgjigjem. Jo, po kam nevoj një përgjigje dhe për Vettingu, se si do kaloj Vettingu? Po ke nevoj, të gjitha nevoja do t'i plëtsoj, se për këtë kam ardhur, po më lërë të t'i plëtsoj një nga një. Atere, e para. E dyta, nuk ka ndodhur në herën parë që kryeministri të kërkoj dialog, jo sot, gjithmonë. Dakord, unë nuk jam për ta i besushëm, sepse për ta është shumë rëndësishme. Po dialog për shfarë, ju nuk afroni asgjë. Shumë rëndësishme që të më shohin dhe të më tregojnë si duqja, si... Qfarë ofertë e keni? Cila është oferta? Ajo që... Përse të takojnë? E një të lutëm shumë. Cila është oferta juaj, zotë kryeministër? Lutëm shumë, të mbaroj. Ajo që unë kam thënë vazhdimisht, kam bërë dhe ftesa për dialog, ju kujtohet, edhe për reformën administrative të rëdare, kam bërë ftesë me shkrim,
Në kohën kur ata ishin qeveri, bëja unë kërkesa me shkrim dhe merrem përgjigje jo, për t'u takuar. Kështu që nuk ka krahasim as në këtë aspekt. Dhe patjetër që qoftë për reformën drejtësi, qoftë për rastin konkret tani, ne kemi qenë 100% 100% hapur, jo 99. Dhe kemi thënë çdo gjë që kërkoni ju, por duhet ketë miratimin e Shtetit Bashkuar të Bashkimit Evropian, se reformën ne nuk e bëm vetë, e bëm bashkë me partnerët tanë strategjik. S'është reformë që ne e bëm, edhe e bëm si deshën vetë. Ne e bëm reformën siç duhej bërë, së bashku, siç e kishim deklaruar që në fillim. Dhe e fundit fare, ka pasur një çadër në bulevard, ku kemi qenë ne. Dhe ishim në grevë urie. Dhe çfarë kërkonim ne? Kërkonim të drejtën për një hetim parlamentar për zgjedhjet e kaluara, jo për të përmbysur rezultatin, por për të nxjerrë konkluzione mbi çfarë procesi ishte zhvilluar në materialet zgjedhore dhe fletë e votimit. Asnjëherë nuk na ka shkuar mendja të themi ne do vdesim këtu, ikni ju, të vim ne, apo zbrisni dhe ju këtu, të fusim atje dikë tjetër. Edhe opozita nuk e thot këtë. Jo. Edhe kjo opozita si thot. Opozita, thot si thot. Qeveri teknike, kjo nuk do të thot që duhet të vi opozita në pushtet. Po pra, qeveri teknike do me thënë, ju që jeni të zgjedhur, ikni, se kështu duam ne, dhe po si këtë ju, ne do të hedhim ne në këtë vënd, do ndalojmë të bëjmë zgjedhjet, do bëjmë këtë, do bëjmë atë, Republika e Re, e të gjithë llojet, e do më dhe historia thonë, për sëritet gjithmonë dy herë. Po, në fakt, edhe diskur juaj me atë të ishë kryeministri Berisha, ashtu ai se i njëjtë. Një herë, pse? Sa i takon çadrës. Pse? Që kam thonë për çadrën? Po, ju thoni që kjo është një kërkesë antikushtetuse, sepse zgjedhjet janë në 18 qershor, etj. Unë s'kam thënë është kërkesë antikushtetuse, unë se po, sepse në fakt... Asë nuk e them fare, asë nuk e konsideroj fare si kërkesë. Unë, po ju them që nëse çadra e parë ishte një dramë, e vërtet, për çfarë, për një të drejtë kushtetuese të opozitës parlamentare për të bërë një hetim parlamentar, kjo është një komedi e vërtet. Kjo është një shfaqje, unë kam aty. Dakor, pra ju thoni kushtetuese se ka qenë greva juaj. Ish kryeministri thoshte nuk është kushtetuese. Dhe tani ndrohet tema. Opozita është në çadër dhe ka të njëjtin diskurs. Eni më fal. Këtu më ke thirrur mua. Po sigurisht. Se çfarë thotë ish kryeministri, thirre, dëgjoje. Tash unë nuk jam këtu për të bërë debat me ish kryeministrin, se me ish kryeministrin e ka mbyllë debatin. A keni ju një ofertë për opozitën dhe mbylljen e krizës politike? Të rri sa ta ketë fuqinë atje, por më s'ka. Kështu e thoshte dhe Berisha, dhe ju la aty, derisa dolet vetë. Jo, flas për ato, nuk flas për Partinë Demokratike. Partia Demokratike ka jetë përpara, po sa të shpëtoi nga Saliu. A keni një ofertë për Partinë Demokratike sot? Pse ju thoni jemi për dialog etj etj. Cila është oferta juaj? Cila është oferta juaj për dalë nga kjo krizë? S'ka krizë këtu, unë nuk kam një ofertë për dalë Partia Demokratike nga kriza. Kjo është krizë e Partisë Demokratike, kjo nuk është një krizë e institucioneve, kjo nuk është një krizë e Shqipërisë, kjo nuk është një krizë e ekonomisë, kjo nuk është një krizë e njerëzve. Kjo nuk është një krizë e njerëzve. Kjo është një krizë e leadershipit të Partisë Demokratike. Kjo është një krizë e elitës së Partisë Demokratike, bashkuar me përfaqësuesit e degradimit të mediave sot, bashkuar me ca kryetar partish pa parti që shkepen në raki gjithë ditën edhe ndarke shkojnë depresiv në shpi nga qadra, dhe me ca të huaj që sparja duan të mirë në Shqipëris, pra është një konglomerat i mbledhur atje dhe qadra, dhe kjo është një kriz që është kriza e tyre, është një kriz e shpikur, artificiale, dhe një përpjekje për ta transferuar tani krizën e brendshme që kanë ata, që ka qenë evidente në parlament, ka qenë evidente në qasjen e tyre politike. Dakor, ju jeni pal kur e thoni këtë. Ju jeni pal apo jo? Ju jeni fal, për nëse më keni thirrur mua, më keni thirrur që të flas unë. Po, pikërisht. Tani po kërkoni të jemi i paanshëm këtu, të bëj analistin, unë nuk jam analist. Unë jam kryeministri dhe kryetari i Partisë Socialiste. Dhe unë po them pikpamjet e mia. Po analizoni opozitën dhe po thoni që analizoj, është një krizë leadershipi. Ju po thoni aman pse s'bëni diçka që të dalin nga kriza. Kriza është aty. Dalin vendi, kemi një krizë politike, nuk është në parlament opozita, është normale kjo situacion. Nuk kemi asnjë krizë politike. Kemi krizën e një partie të madhe politike. Po. Krizë politike, kush kriza politike këtu? Çka ka? Kush problemi? Një opozitë
një parti e madhe politike që sillet si ata që thon hypin majtë një pallati dhe thon o ma jepni mua pallatin o un do hidhem, si bëhet? Dakor, po ju jeni të interesuar për vettingun. Jeni gatshëm të lëshoni, a do bëhet vettingu para zgjedhjeve, po, zoti kryeminist? Ma bëre këtë pyetje po ta përsëris. A do bëhet para zgjedhjeve? Po ta përsëris. Nuk e shpëton dot çadra as Partinë Demokratike, as gjykatësit që japin sponsorizime për të mbajtur gjallë tallavan e çadrës, as ata që bashkohen me çadrën dhe bëjnë këtu pastaj në për këto studio të tuaja sikur kanë hallin e Shqipërisë, as kush janë të tjerë rreth rrotu, nuk shpëtojnë nga vettingu. Nuk shpëtojnë. Vettingu është, siç është reforma e drejtësisë, një aspirat 20 e kusur veçare e popullit shqiptar, cilës i ka ardhur koha. Kur i vjen koha një gjëje, nuk e ndalin dot askush. A keni ndonjë garanci për ata 1 milion vetat për cilët flisni publikun që po na ndjek që do të bëhet para zgjedhjeve vettingu? Në ata më lërë se flas vet, nuk ka problem. Unë këtu kam marrë flas me ty, ata flas vet. Ja, jemi para kamerave dhe unë. Ata janë. Do kishim gjetur një moment tjetër për të folur bashkë. Të 1 milion shumë më të qartë se sa që janë ata që fitojnë para mbije në dorë duke bërë debate nëpër studio. Vettingu para apo pas zgjedhjeve, me opozitën pa opozitën, a mund të kemi një përgjigje për këtë zoti kryeminist? Na sjellni një kafe turke edhe ta shohim pastaj e vendosim e shefti apo e shofun. Kalojmë në një hapësirë publicitare derisa të pikë kafe turke dhe rikthehemi në studio në një intervistë live me kryeministin e Shqipërisë Edi Rama. Rikthehemi në transmetim, jemi drejt për drejt nga studio e hapur me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama, folëm për shumë çështje, po flisni për opozitën dhe intolerancën apo tolerancën që duhet keni apo s'duhet keni zoti kryeminist sipas jush, sigurisht ndajmë. Unë nuk di nëse ka më shumë se kaq. Unë dëgjoj që ka lloj-lloj sugjerimesh në formë gjagjëzash që dialogu duhet bërë më shumë për dialogun, se zgjedhjet pa opozitën zbëhen etj. Po nuk di çfarë mund të bëhet më shumë se sa ti thuash opozitës dhe nuk di kur ka ndodhur të na e thotë njëri ne këtë kur ishim në opozitë. Çdo gjë. Se nuk i ofroni presidentin për shembull opozitës. Këto nuk kanë lidhje me opozitën. Si janë punë të opozitës ose janë të ndara gjërat në një jetë demokratike. Ne jemi zgjedhur për të qeverisur, nuk jemi zgjedhur për të luajtur kukulleshkash apo për të bërë shkëmbime. Po përgjithër dhe një zgjidhje për mos besimin ndaj palëve. Në fakt mbaroj që të kuptosh që çfarë i themin e opozitës. Këto të tjerë pastaj janë dokra. Pse si jepni këtë, pse si jepni atë, pse jo pa ata nuk duan mushk, ata duan një kal, po kalin e duan të bardhë, po nuk e duan zi. Ne nuk jemi këtu në një pazar kuajsh. Nuk shot kështu, flet për kanabisin e vendit opozita. Ka të drejtë për këtë apo jo? Flasim për raportin e dashit, do flasim, janë pyetje më tej. Pse më bën një pyetje dhe nuk e pret përgjigjen? Ta mbaroj dhe ndërkohë sa ku më ndërpret, përgjigja kishte mbaruar. Pra ne i themi çdo gjë që ka të bëjë me rregullat e lojës, sepse aty ka rëndësi që opozita të jetë garantuar. Njësoj sa që është edhe shumica, bëjni si doni. Si doni. Pra asë presidentin doni, për opozitën. Ajo nuk është regulloja, ajo është, ajo është institucion që ka një kushtetut që thotë si zgjidhet dhe kaqë. Pastaj, për të ofruar më tepër besim, për të qenë konsensual, do ja afrojnë opozitën sta apo jo? Këto janë muhabete sikur tani kemi një fëmijë që po na qan, edhe për të ofruar besim do t'i japim një babagjysh 23. Nuk ka babagjysh 23 për opozitën. Ne, pa tjetër që kur të vi puna zgjidhje presidentit, do kërkojmë edhe mendimet e opozitës, nëse do ketë një mendim që do në pëlqej, pa tjetër do në mbështesim, por nuk bëhet kjo, unë t'jap t'i mjep. To koha e unë t'jap t'i mjep, kam baruar në 23 qershor të 2013. A ka një profil presidentit që po kërkojmë? Lutem, lere profilin presidentit se kemi kohë për presidentit. Oke. Kemi kohë për presidentit. Si do jetë profili, do jetë president. Nuk do jetë zëdhënës i Partisë Socialiste, apo i LSI-s. Tani, apo i kujdo tjetri. Do jetë presidenti i të gjithë shqiptarëve. Dakor? Dhe nuk do jetë një president që do dali të thotë, unë do jetë a bëja kështu, po nuk e bëra se ashtu, po be gjitha të
kështu dhe ashtu, për këtë dhe atë, shikoni ju se unë zdija s'ta bëja, po e bëra kështu. Nuk do jetë i tillë presidenti, kjo është sigur. Shpresojmë, kështu dhe mëtojnë përgjithësi kryeministrat, po shpresojmë, këtu do t'jemi. Unë të paktën besoj që kam prova që bëja të që them dhe them atë që bëj. Ajo që po thoshat që ta mbaroj të shkretën për opozitën, është çdo gjë, çdo ndryshim ligjor të nevojshëm për ta në kodin zgjedhor, në kodin penal, në ligjin e partive, në çfarë do lloj kodi tjetër, ta sjellin, e kemi thënë me kohë, jemi gati jo ta negociojmë, jemi gati ta votojmë. Mjafton që të përputhet me standardet e ose bëj Odirit, se ato standarde kemi përqafuar. Dhe tjetra, nëse kanë në një ide që ne nuk na shkon mendja për ndërtuar një mekanizëm të ri plus për garantimin e zgjedhjeve, ta sjellin dhe ne do ta pranojmë. Mjafton që të jetë standard ndërkombëtar. Më shumë se kaq, jo nuk ka, po kemi ne, s'është më çështja jonë. Çështja jonë është kaq. Për te i kësaj, s'ka më asgjë. Po, dhe palët ndahen. Jo çadra dhe tallava, po edhe sikur aty të derdhet lum, birra, nuk ka më shumë se kaq. Dakord. Edhe pse ka një histori, votimi elektronik e kërkuan ata dhe ju nuk e pranuat. Kjo është e pavërtet. Votimin elektronik e kërkuan ata, dhe unë kam thënë shprehimisht, dakord me votimin elektronik, por me miratimin e ose bëj Odirit. Po pra, dhe mund të bëj këtë më parë, jo, nuk lije në moment në fundë, që ose bëj Odirit, thoshte nuk kam kohë. Jo, kjo është e pavërtet. E pavërtet. Një opozit që e ka kokën mbi supe, gjërat që kërkon, i përgatit, i shkruan, i propozon, dhe thot, ja ku e kënë tavolin, hajë diskutojmë. Nuk bën me konferenca shtypi, edhe me sharje, edhe me kërcënime, duam këtë, duam atë, se po s'morëm këtë, s'ka më këshu, po s'morëm atë s'marëshu. Me gjitha të opozita është e qartë, tani ka të kaluar dhe votimin elektronik dhe ka opcione të tjera, për cilat juve nuk keni asnjë përgjigje, paktën edhe gjatë interviste. Ndimoheni opozitën, mos e merrni qafë duke i thënë është e qartë, se më e paqartë nuk ka ku shkon. Unë nuk mund ta sqaroj dot se më beson. Është qartë, qeveri teknike, zgjedhje të pakontestuara. Po, njësoj si ai që hypën në majt pallatit dhe është i qartë. Thotë, "Më jepni pallatin, në unë u hodha dhe u mora të gjithën qafë." Do flasim më pas nëse ka të drejtë opozita për atë që thotë apo jo. Dhe smerën qafë njëri tjetër. Ju tha se largimi i ministrit Tahiri nuk ishte për shkak të Ilir Metës, nuk ishte për shkak të ndërkombëtarëve, nuk ishte për shkak të opozitës, po për shkak të punëve të partisë dhe puna e tij kishte qenë shumë e mirë. Pra, po ju zgjodhët që t'i shërbenin më mirë partisë se sa Shqipërisë? Kjo është një tjetër fantazi, ose një tjetër përpjekje, ose një tjetër interpretim komplet gabim. Ne jemi një skuadër eni që, e kam thënë dhe përsërisë, nuk kemi një grup që janë lindur për ministra, një grup që janë lindur për deputet, dhe një grup tjetër që janë lindur për mbështetës. Ne kemi një skuadër ku ministrin mund ta bëjnë më shumë njerëz se sa ata që e bëjnë aktualisht. Dhe këtu nuk është fjala që ne ose që unë largova një ministër dhe e lash bosh. Unë largova një ministër të suksesshëm, një ministër shumë të suksesshëm, shumë sipas meje, patjetër, po sipas meje se mua po më pyet. Po sigurisht. Po shumë të suksesshëm. Po shumë këtu atë. Dhe e zëvendësova me një ministër që ju siguroi këtu dhe shumë shpejt do të flasim prap, do të jetë shumë i suksesshëm. Ndërkohë, për ne, për mua, asko për suksesin se 3 muaj kanë mbetur zoti. Unë mendoj për 3 muaj të ardhshme, unë mendoj për 4 vite të ardhshme. Pra do jetë gjafa ministër i brendshëm edhe nëse ju fitoni zgjedhjet? Nuk e thash këtë më, unë po them. Po nuk e thash këtë më, nuk e thash këtë. Unë po them që u zëvendësua një ministër me ministër, një njerëz i suksesshëm, një njerëz i suksesshëm dhe zëvendësimi është bërë për të shkuar përmes protagonistëve të gjithë kësaj periudhe, dhe Sajmir Tahiri është një ndër protagonistëve më spikatur, tek njerëzit, sepse janë ata arsyeja që ne jemi në qeveri, dhe është me ata që ne duhet të flasim. Dhe duke parë që midis nesh dhe njerëzve është ngritur një perde, gjithmonë më e trash, e atyre që i thonë vetes,
analist, opinionist, jurnalist, e ku diun se çfarë, dhe që nuk bëjnë asgjë tjetër, përveç se përhapin çfarë ju kërkohet nga ata që i paguajnë, dhe këtu s'flas thjesht për pronarët, flas për ata që i paguajnë nën dorë. Dakord? Është shumë e rëndësishme që ne të flasim të vërtetë me njerëzit dhe t'u shpjegojmë reformat që kemi bërë, t'u shpjegojmë sa shumë kemi bërë, t'u shpjegojmë sa shumë kemi për të bërë, t'u shpjegojmë dhe pse diçka. Nuk e bën dot të shalë si Gjaçka edhe këta ministra tjetër, nuk e bënin dot? Cilën? Këtë gjë. T'u shpjegojnë njerëzve nga afër, ato që i pengon perdja të shohin. Ç'o problemi ka Shalci? Nuk e bën dot Shalci këtë? Ka një problem Shalci që nuk ka qenë ministri i brendshëm dhe nuk ka qenë ministër në këtë qeveri dhe nuk ka qenë protagonist në vijën e parë në këtë qeveri dhe nga ana tjetër që nuk është udhëheqës politik i një rajoni. Sajmir Dairi është udhëheqës politik. Çfarë protagonisti ka qenë? S'ka pas as ministri. Më fal ta shpjegoj edhe çushin, pa merak. Sajmir Dairi është udhëheqës politik i rajonit më të rëndësishëm të Shqipërisë, Tiranës. Bledi Çuçi nuk ka pas ministri, po ka bërë një ka qenë njeriu që udhëhoqi dhe koordinoi bashkë me Bashkim Finon një nga reformat më të mëdha që janë bërë në këto 25 vjet. Si ministër shteti me një staf shumë të vogël mobilizoi fonde, mobilizoi ekspertizë, mobilizoi gjithë ato dëgjesa në gjithë Shqipërinë, po sigurisht nuk përbënin lajm sepse gjërat vogla këto, e kupton, nuk është se interesojnë medias, edhe ka ministra që bëjnë një punë shumë të madhe, po nuk është mediatike, por faktikisht Bledi Çuçi ka udhëhequr një revolucion të shtetit, të rrugës tonë për të bërë shtet. Dhe është udhëheqës në qarkun e Gjirokastrës. Po atëherë pse nuk hoqet Gjik Nurin, pse nuk hoqet Nikollën që ka bërë reformën e arsim, Kodhelin? Është vërtet. Harrova t'ju pyes juve, t'vija nëpër studio dhe t'ju thosha, po si mendoni ju? A mund ta heqë dhe këtë? Si thoni ju? Po apo më shpjegoni atëherë, këta janë më pak të suksesshëm nga të tjerat që ngelen? Unë apo do ketë shkarkime të tjera, do ketë largime të tjera? Dhe po ju përsëris. Nuk është kështu siç e interpretoni ju që pse ikën nga qeveria, shkuan te partia. Partia Socialiste është forca udhëheqëse e këtij koalicioni. Dhe Partia Socialiste nuk është Edi Rama, nuk është Sajmir Tahiri dhe nuk janë këta që janë ministra apo janë deputet. Partia Socialiste janë ata njerëzit atje, të cilët na kanë dhënë një besim të madh dhe nga cilët ne do kërkojmë një besim dhe më të madh. Po për këtë besimin dhe më të madh, kemi nevojë të shkojmë dhe të komunikojmë me ta. Dhe këtë gjë kemi filluar ta bëjmë. Unë po ju them vetëm kaq. Në një javë pak sa u bë që kjo situatë është vënë në lëvizje me këtë shtys ndjehet kudo në bazën tonë që është rritur intensiteti i ndërveprimit dhe i komunikimit, sepse nuk është njësoj si ti jesh ministri i brendshëm dhe të kesh 24 orë nevojë ti jesh i vëmendshëm për çdo gjë, për t'i japësh urdhra, të reagosh etj etj dhe të bësh njëkohësisht dhe udhëheqësin politik të Tiranës, se sa të bësh vetëm udhëheqësin politik të Tiranës. Këtë gjë nuk e kuptoni, unë nuk ju ndihmoj dot ta kuptoni. Sepse ka një lloj kontradikte, se folën për Çuçin. Çuçi nuk është kaq i zënë, për shembull tani reformën e mbaroi dhe përsëri e hoqë Çuçi. Është udhëheqës politik i qarkut Gjirokastër. Dhe po nuk është kaq i zënë si ministër. E keni shumë gabime, ku e dini ju që nuk është i zënë? Po reforma kryesore mbaroi apo jo? Nuk ka mbaruar reforma kryesore ka mbaruar baza, po ka gjithë ato procese të tjera ndërveprimesh për decentralizimin, për futjen e bashkive në rrugën e marrjes fondeve komunitare etj etj. Po është histori tjetër. Dhe nuk mund të bëhet fushata. E dini ju që të gjithë këta do ketë shkarkime të tjera, do largoni të tjerë. Gjithë këta të tjerë janë zhvendosur dhe do të jetojnë pranë njerëzve deri në 18 qershor, gjithë. Do të largoni ministrat të tjerë të suksesshëm drejt bazës? Do të kisha larguar dhe Lindën Nikollën, vetëm Mir Bushatin. Por dy gjëra shumë të rëndësishme që janë asambleja, samiti i NATO-s. Po, e keni thënë. Dhe matura shtetërore do largoni, e bënin pak të vështirë që për një të ri të ishte në majtë të gjërave. Do largoni të tjerë? Nëse përgjigja nga tereni nuk do të jetë dëshiruara, unë s'kuptoj kush problemi. Unë thjesht po ju pyes. Partia Socialiste problemi është të gjithë zërat që thonë që në fakt Sajmir Tahiri është larguar për shkak të Ilirmetës dhe që ministrat e tjerë kanë qenë thjesht një justifikim. Keni një përgjigje për këtë? Zërat janë si zojt që për të kënduar han fara, edhe zërat për të bilbiluar në për studio, paguen edhe bëjmë punë e tyre. Nuk më intereson fara puna e zërës. A shumë të Ilirmetë ka kërkuar Tahirin në këmbim të Manjanit? Po mi më dakord. Po që do me thënë kjo?
largohet një padëshiruar me një të padëshiruar. Në fakt se këto ndodhen brenda ditës së dyta dhe s'keni fajo. Nuk funksionon kështu. Prandaj po them. Fakti që ndodhen në distancë, nuk funksionon kështu dhe un ndiem keq realisht për ata që i ndjekin këto lloj telenovelash që shkruhen, montohen, distribuohen, komentohen në mjedisin e katundit politiko-mediatik që është mbledhur në çadër dhe rreth çadrës, por nuk kam si ju ndihmoj, sepse e vërteta, ajo që mund të them unë është e vërteta. E vërteta është që Ilir Meta nuk ka kërkuar asnjëherë, jo për Sajmir Tahir, por për asnjë tjetër, që të thotë hiq këtë, hiq atë. Sigurisht ne diskutojmë, patjetër debatojmë për performancën, unë dëgjoj me vëmendje shqetësimet që ai ka, sepse jemi bashkëkryetarë të një koalicioni. Kështu funksionon. Ka qenë i kënaqur nga puna e ministrit Tahirit, alati juaj? Dhe ashtu si kundër nuk ka bërë asnjë rezistencë kur unë kam kërkuar largimin e ministra. Domethënë nuk është fare ky problemi. A ka qenë i kënaqur me punën e Tahirit, alati juaj? Merrni në studio, pyeteni. Meqense thatë që vetëm diskutuar. Pyeteni dhe ai do t'ju përgjigjet. Ju keni vlerësuar ministrin Tahiri punën e tij, por në fakt raportet ndërkombëtare flasin ndryshe, si për shembull raporti i fundit i Dashi. Ma thuaj si flas. A është raporti cilëson Shqipërinë, po e citoj meqense po më pyesni, si portën kryesore të shpërndarjes së heroinës në të gjithë Europën? Shqipëria prodhon dhe po e citoj dhe eksporton sasi të konsiderueshme të marijuanës, duke qenë një vend burimi për të dhe një vend tranziti për kokainën dhe heroinën afgane, meqense pyetet. Atëre. Pastrohen lehtë para të drogës në Shqipëri. Raportin kryesor i heroinës, tashi, merrni raportin e Departamentit të Shtetit vitit 2013, merrni të vitit 2014, merrni të vitit 2015, merrni të vitit 2016 dhe krahasojeni. Dhe unë ju sfidoj, merrni këtu, thirrini dhe këta të katundit politiko-mediatik, ata që lëvizin nga çadra për këtu, ose ata që presin çadrë që të shkoni ju me kamerën atje, vini katër raporte për para dhe thoni ku ndryshojnë këto katër raporte. Quhet vendburim kryesor, quhet prodhues kryesor, quhet problem etj. Në 2013, 2014, 2015, edhe më përpara që mos flasim fare. Ajo që ndryshon nga raporti në raport është që në raportin e 2013, 2014, 2015, ky 2016 ka shumë fishimin e mbjelljes së kanabis sativës. Edhe një herë tjetër, ka shumë 5 fishim. O Zot. Më lë të mbaroj pra. Pastaj merrni këtu dhe diskutojni këtu, merrni këtu ata. Me që më pyet për raportin, çfarë thot raporti? Un po ja us pyeta çfarë thot raporti, se unë kam lexuar raportin. Më pyet zoti kryeminist çfarë thot raporti thot. Jo, un thash çfarë thot raporti, se paqë s'ke raportin ke. E kam raportin për shkaqjes. Një gjë të shkruar në shqip. Tani. Po të them, merri dhe do shikosh që ndryshimi është në rritjen e volumit të forcës goditëse të policisë, në sa janë goditur, sa janë azgjësuar, sa janë kapur etj etj. Që Shqipëria ka probleme me kanabisin, kjo nuk ka nevojë të na e thotë as Departamenti i Shtetit, as dhe që nuk pas ka ndryshuar asgjë, as 2013, 2014, është një gjë pozitive që s'ka ndryshuar asgjë. Domethënë s'ka ndryshuar. Ju thoni që po të merrni raportin e Dashit është njësoj që nga 2013. Kjo është një gjë pozitive për qeverinë tuaj, është një rekord i mirë. Edhe një herë tjetër, është njësoj hyrja e raportit ku që thuhen ato që thatë ju. Ndërkohë që po të shikosh strukturën e raportit dhe të shikosh forcën goditje të policisë s'ka krahasim fare me 14-ën e me 15-ën. Dhe ndërkohë kam nevojë ta përsëris këtu një lajm që ju e keni dhënë, që ne jemi angazhuar në një plan të ri kombëtar dhe kemi bërë një super organizim dhe unë besoj që këtu do jemi, do flasim prapë edhe në shtator dhe në tetor dhe do të shikoni që rezultatet do të jenë një super organizim ende më spektakolar. Po, të kujt? Të policisë shtetit, të strukturave të shërbimit inteligjent, të prokurorisë, është ndërtuar një plan ndërinstitucional i udhëhequr nga zëvendës kryeministri, ku kanë kontribuar të gjithë faktorët institucional. Dakor, për planin do kemi më të flasim se fushata është përpara, po tani pesfishimi i mbjellës është një rekord negativ, a është një dështim i Tahirit, a është raporti një certifikat dështimi? Edhe një herë, nuk ka një frazë pesfishimi i mbjellës. Nuk ka. Ka pesfishim të goditjes. Ndërkohë që po të shikojmë me kujdes faktet, se me lafet pasaj nuk mbarojmë, faktet e vënë në dispozicion nga Guardia di Financa, eni, mos kërko se nuk gjenë gjëra që... E kam. Nuk gjenë gjëra që unë të temë sjanë. Po sigur që e kam, zë dhe kërë. Faktet, po të shikojmë faktet, dhe të shikoni që sasia, eni, më ndish, sasia e mbjell vitin e kaluar, është më e vogël
se sa sasia e mbjell në vitin 2013. Është më e madhe se sa sasia e mbjell në vitin 2015. Kjo është e vërtet. Kjo është e vërtet. Po është më e vogël se sa e mbjell në vitin 2015. Kjo është luftë. Dhe tani më ne kemi të gjithë skanerin e gjithë territorit dhe çdo njoll e mbjell e skanuar dhe është parë historiku i fushave, ka në patronazh një grup me polici, me shërbime, me prokurori e tjerë e tjerë, dhe nuk kanë ku të shkojnë më. Këtë dhe dy themun. Hoqet Lazaratin dhe... hoqet Lazaratin. Dakor, dhe vazhdo, është... Si e konsideroni? Jo, sepse do doja përgjigje të qeta nga ju, zoti kryeministër, ndryshe nga që jepte në studiot e tjera, jam duke e mëtuar këtë gjë dhe shpresoj të kem deri në fund. Jo, absolutisht, në studion time jo dhe shpresoj. Sepse kam shumë respekt për audiencën tuaj, dhe nuk duhet të mbasim kohë me muhabete që janë thënë dhe... Si e konsideroni raportin e Dashit? Çfarë konsideroni? Një notë pozitive apo negative për punën e ministrit Tahiri? Unë e konsideroj një notë pozitive. Si e konsideroni kur... Atëherë më pyete mua. Tam ato që thash, po, më shpjegoni. Për të vënë notat negative ju kemi juve. Unë jam këtu për të thënë notat e mia. Unë e konsideroj një notë pozitive. A mund të na shpjegoni dhe arsyetoni këtë gjë? Po e shpjegoj, mos apo e shpjegoj, po ti s'e kishe mendin se po kërkoje diçka tjetër aty. Cilat janë marrëdhëniet që keni me qeverinë amerikane? A është ky raport i Dashit një reflektim i ri i marrëdhënieve me qeverinë amerikane që mund të keni? Po mirë, më dakord. Shikoni reagimin që ka pasur në Shtetet Bashkuara nga vizita e ministrit tonë të jashtëm. Është ftuar nga sekretari i shtetit në një tryezë shumë të rëndësishme të vendeve aleate, është pritur në kongres nga kryetari republikan i Komisionit të jashtëm kongresit dhe nga ana demokrate, ka marë mbështetjet plot për reformat, është pritur nga senatori John McCain që kishte bërë dhe një deklarat që Shqipëria është një aleat i ynë i fortë dhe i besueshëm dhe ku përgëzonte Shqipërinë për reformat, dhe reformat kuptohet po i bën qeveria, nuk po i bën çadra. Po ashtu, shikoni dhe qëndrimin e të njëjtëve palë në senat. Pra gjithë pjesa, po themi, që mund të reflektonte këto historit e katundit politiko-mediatik që këtu do ndodhi Hataja, se këtu do vi Rufeja, Rufeja nuk vjen. Ja, sigur e jo, nuk vjen Rufeja. Nuk shqetësojni nga deklaratat tuaja më parshme, pra nuk ka asnjë reflektim për presidentin Trump. Nuk kam dhënë asnjë deklaratë për presidentin, kam folur për një nga kandidatin Trump, kur s'kishte mbaruar gara. Do të themi, do ju pyes erisht për këtë, po, me qënë se folët për qadrën, Kryedemokrati Basha është njësër për një vizitë Shtetë Bashkuarët Amerikës. Kryedemokrati është Saliu, ky është kryetari i Partisë Demokratike. Kryetari i Partisë Demokratike Basha është njësër për një vizitë në Shtetet e Bashkuara. Historia e Partisë Demokratike meriton respekt dhe korrektes. Kryedemokrati është Saliu, Lulzimi është kryetari i Partisë Demokratike. Dakord, ju keni plan të afërt vizitoni Washingtonin, keni një ftesë nga administrata Trump? Po çfarë duhet vi ftesa mua tani nga administrata Trump? Po i pyes, nuk e di. Po çfarë? Për takime bilaterale, ndodhin këto apo jo? Po, apo janë të ndaluara? Unë isha në shpinën e bardhë, jo shumë larg. Po që unë do shkoj në shpinën e bardhë përsëri, se kur të ndodhi nuk e di, këtë mos e vini dyshim. Basha ka deklaruar se po ikën në Washington për të njohur Kongresin me kauzën e opozitës shqiptare. Më vjen shumë keq. Shqetësoheni nga kjo gjë? Jo, më vjen keq vetëm për ata në çadër, sepse i la vetëm për shumë ditë atje. Edhe unë i kam dhe poshtë atje dhe i dëgjoja sot kishin ardhur dhe këndonin, recitonin, bërtisnin. Do nuk më duket korrekte nga ana e tij që ikën atje, ndërkohë që i ka vajtur një ftesë. Ndërkohë që duhet ishte në çadër që të mbante gjallë atë spektaklin aty, sepse ai spektakël është si debatet që bën ju, jo ti, po që mblidhen figurantët, del moderatori, mban fjalimin dhe pastaj është gjithkohës muzikë dhe unë kam muzikë gjithkohës dhe edhe tani do i lutesha aman muzikën çik më me kujdes, volumin sa doni, po zgjidhni çik më mirë. Ju shqetëson akoma? Jo, është muzikë. Çfarë muzikë do doni ju? Jo. Çfarë kishit për të sugjeruar? Nuk arrit deri në pikën sa ti bëj dhe porosi për muzikën, sepse jo, nuk
Nëse kishit ndonjë sugjerim, më hund. Kjo është e drejtë opozitës zgjidhë muzikën që do. Okej. Po thoha që kur Demokrati Bashkë është në Amerikë, tregon kjo që palë amerikane po tregon interes për atë që po ndodh në Shqipëri me çadrën, të cilën ju ka shumë e tallni zoti? Nuk po e tall, unë thjesht larg qoftë që unë të tallën, se s'është fjala e durë, më vjen keq mos e thoni më. Natyrisht mund të ketë një dozë ironie, po është e pashmangshme sepse është realisht diçka që e bën qesharake Partinë Demokratike. E bën qesharake Partinë Demokratike. Çadra vajte në Amerikë? Kush? Jo, e bën qesharake gjithë kjo që ndodh, e bën qesharake. Domethënë është një shpalosje publike, një krize që ka shpërthyer në formë çadre. Zoti kryeministër, rikthehemi tek zoti Tahiri. A është përgjegjës ministri Rahi dhe policia e shtetit për përhapjen e kanabisit në vend dhe për raportin e dashit? Është përgjegjës policia për përhapjen. Ministri Tahiri dhe policia për përhapjen. Po. Janë përgjegjës për dështimin në parandalim, për mos luftën e tjere tjere. Janë përgjegjës për luftën që është bërë si kur as njëherë kundër këti fenomeni që nuk ka lindur në vitin 2013. Nuk është e vërtet që ishte vetëm Lazarat dhe u përhap pastaj. E kundër ta është e vërtet që ishte në Lazarat dhe këtu në studion tuaj, në Mosga Bohan. Para arsi im ka thonë është vendim politik. Lazarati ka vujt shumë në komunizm, kështu tani është në drejtën e tij të jetojnë tym atje, por ndërkohë ishte në të gjithë territorin dhe komunikatat e policisë ishin sekrete. Pra askush nuk merrte vesh gjë, ju po kuptohet që nuk kishit ngjet shkonit kërkonit ku kishte ashash në Shqipëri. Ishin sekrete, tani kapen nga ana tjetër, kapen në Itali, kapen në Greqi. Ishin sekrete, po ju them, kjo është e vërteta, nuk dilnin. Po të shikosh komunikatat. A të vendeve fqinje nuk dilnin? Nuk dilnin nëse kapeshin nga Italia dhe nga Greqia? Pse nuk janë kap përpara fare? Janë kapur, por jo kaq shumë zoti kryeministër, ne këtu kemi qenë të gjithë. Po tani ju shqetësoni që kapen, se këtë s'po kuptoj. Kapen më shumë, billet më shumë. Po fakti, po pse? Të gjitha media ndërkombëtare flasin për Shqipërinë, bëjnë reportazhe, bëjnë filma. Po pse që nga artikuj? Po pse që nga kapet më shumë, billet më shumë? Po sigurt mbillet shumë mos kapet fare apo më mirë mos kapet fare dhe s'do merreshin vesh asgjë. Kapjet që bëhen edhe me ata në Adriatikut janë të gjitha operacionet përbashkëta të policisë së shtetit ton me policinë Matan. Të gjitha operacionet përbashkëta. Të gjitha. Flas për ato që kapen në breg, nuk flas për ato që kapen në brenda një qytet edhe i lihen të gjitha shqiptarëve. Që kudo ku ka i kanë shqiptarë. Jo, po flasim për toneladat që kapen në skafe, për toneladat që po për toneladat flasim, se flasim me kile, po. Nuk keni asnjë përgjegjësi, asnjë qeveri, asnjë ministër. Ç'përgjegjësi morë? Jemi krenar për luftën që kemi bërë kundër këtij fenomeni. Ç'përgjegjësi? Jemi për faktin që gjithë mediat e huaj e pikturojnë Shqipërinë si një vend ku mbillet më tepër kanabis aktiva në Europë. Kjo është prap një mit. Përsëri. Sepse nëse mediat e huaja kanë pikturuar vërtet një vend, dhe nëse këtu kanë ardhur një pas një trupa televizive, ka qenë për Lazaratin. Ishte Lazarati. Kudo që ishte çudia e madhe e kësaj Europe që si ka mundësi mes të Europës ka një republik kanabis. Po tani ta lëm Lazaratin se dakord, ram dakord për Lazaratin, se çfarë ka qenë. Por flasim për Shqipërinë, si është? Apo vin këtu? Për Shqipërinë po flas dhe unë. Po luftohet, tani. Eni po luftohet dhëm për dhëm, metër për metër. Dhe këtë luftë do ta fitojmë ne. Tani ju thoni pse kapen? Pse kapen? Kapen. Dakor, kalëm në hapësirë publicitare dhe rikthehemi të flasim ende për përgjegjësitë e qeverisë për kanabisin, përgjegjësitë e qeverisë për faktin që opozita është në rrugë etj etj. Qëndroni me ne. Rikthehemi në pjesën e tretë të emisionit, jemi live me kryeministrin e Shqipërisë zotin Rama. Faleminderit që po na shkruani, jeni të shumtë në faktin shikues, edhe që po na ndiqni live në Facebook, jo vetëm live në transmetimin tonë të drejtë për drejtë, edhe në live stream gjithashtu. Do më lejoni të lexoj dy nga mesazhet e qytetarëve për të vazhduar më pas me pyetjet e mia, zoti kryeministër, pasi janë vërtet të shumta dhe do doja të kishim një bashkëveprim edhe me ta. Kam një qytetar ose më saktë një qytetare e cila thotë, nëse krijoni një qeveri teknike me kompetencë realizimin e zgjedhjeve, do zbatonit më njëherë vettingun pasi opozita do merrte pjesë komisione, do garantoja a priori një proces zgjedhor i pakundështueshëm, praktikisht do krijoni çdo kush për marrjen e statusit kandidat të BE-s. Përveç kësaj do manifestoni edhe një proforcë dhe besimi te ekipi juaj fitore. Pra zgjedhjet ju i fitoni në çdo garë të ndershme apo vetëm në garë që mbikëqyrni vet? Është Sidi Hasanaj.
Më vjen keq po i dhash përgjigje kësaj pyetje, kjo nuk është lojë. Ktu nuk është fjala për jepja topin lulit, ta gjuaj dhe ai një penalti se ngeli papa top në sy. Ktu është fjala që ne jemi shumë serioz për të bërë shtet dhe për të sjellë si një qeveri që ka respekt për shtetin. Këto janë muhabete pa lidhje, sepse ndërkohë që ne flasim për zgjedhjet, ndërkohë vazhdojmë, punojmë çdo ditë për Shqipërinë, punojmë çdo ditë për reformat, punojmë çdo ditë në çdo sektor dhe po ju them për shembull një fakt konkret që këtë vit nuk është parë shumë, nuk është dëgjuar shumë, por ka hyrë në një fazë të re lufta jonë kundër informalitetit. Kemi rezultate jashtëzakonisht inkurajuese për uljen e informalitetit. Kemi çuar mbi 50 kompani të mëdha, ju kujtohet kur filluam luftën kundër informalitetit pse merrem me Velin, mbi 50 kompani të mëdha janë çuar në prokurori për evazion. Pra është një punë e madhe në këtë sektor, po themi, ju thonë ai lërni këtë tani se nuk po i thot, askush qytetari pyet. Pse nuk shkoni në zgjedhje? Krijoni kështu edhe besim ndaj qytetarëve që ju nuk keni problem zgjedhje. Në mënyrë se si shkruan duket që është shumë afër çadrës, por se para gjykoni publikun e Facebookut zotë kryeministër. Po publiku i Facebookut është edhe ai demokrat, nuk i papërzgjedhur nga ne. Patjetër, është shumë afër çadrës qytetari dhe prandaj them largo pak nga çadra që të shikosh më kthjellë. Ndoshta edhe ky është afër çadrës, por është një qytetar, jeni kryeministër edhe i tij, apo jo? Pse nuk jepni dorëheqjen? A keni menduar ndonjëherë të jepni dorëheqjen pyet një qytetar tjetër, ja, Demir Gashi? Po pse ta jap dorëheqjen Demir? Demir, pse ta jap dorëheqjen? Të presim përgjigjen e Demirit. Hap. Qeveria teknike është njësoj si për Partinë Socialiste vazhdon Demiri, Partinë Demokratike LSI-n provoja në popull po fitove qeverisë vendin. Po pra, po nuk është lojë kjo. Si jemi në një lojë këtu, Demir. Jemi në një proces demokratik dhe mbi të gjitha jemi në një proces ku ne po përpiqemi që të bëjmë shtet dhe të ngjajmë sa më shumë shteteve të Evropës ku duam të hyjmë me drejtat plota dhe jo të bëjmë shpikje shqiptarçe që po pse, po mirë, edhe Angela Merkel ta lëri këtë punë, bëjnë atje një qeveri teknike dhe pastaj të shkojnë edhe të lozin bashk, edhe tifozët të ndarë. Krasimi qalon, apo jo? Edhe kush donë, po ju marrë me ratë, do t'ja marrë me ratë gjithë. Krasimi qalon. Në vitin e partë të mandatit, keni deklaruar të të Elena Lena. Stop. Kjo është domenim këtu. Jo, nuk të lë të ikësh me një fjali. Jo, më fali zonë. Stop apo jo, kjo është domenim? Jo, stop. Stop. Po tani un mikrofonin kam, juve keni qeverin, keni policin, keni gjithë pushtetin që ndoni, nuk mund të thoni stop në studion tim televizive, ju lutem. Stop, sepse nuk mund të ikësh duke hedhur një batut që nuk krasimi çalon, edhe me unë nuk thash që un jam Angela Merkel, duhet ta sqaroj këtë punë. Un thash. Jo, po, edhe situata atje nuk është kjo, po, nuk është opozita në rrugë, nuk është nuk e kisha fjalën që ju jeni Angela Merkel, jo, nuk po as nuk e mendova këtë. Edhe situata nuk është kjo patjetër se atje opozita, është e përgjegjshme. Dhe është në parlament, ka programin e vet, po lufton për alternativën e vet, gjitha partit janë në betejë normale, se këtu opozita është... Të gjithë fajin e ka opozita. Të gjithë fajin e ka opozita, kështu e kishte edhe kur ju ishit opozita. Ju kujtohet? Më fali sekondë. Ju e kishit fajin për integrimin, ju e kishit fajin për të gjithë që shkonte vend. Më fali sekondë. Duhet mbaroj kjo tradit e fajsimit opozitës. Unë nuk po them që opozita ka ndonjë faj për punët tona. Punët tona, hajde flasim, çfarë kemi fajne. Po kjo është punë e opozitës. Këtë opozita ka zgjedhur ta bëjë kështu. Ndërkohë që ne i kemi thënë dhe i themi çdo gjë që domo, çdo gjë. Kur na është thënë ne kjo më? Ne luftuam 2 vjet. 2 vjet për të bërë një transparencë për zgjedhjet në Shqipëri dhe për të hapur kutit. Edhe mazallah, nuk bëhej fjalë. 2 vjet për çfarë? Për të bërë një komision parlamentar. Për të hapur kutit dhe për të parë çka kishin brenda kutit në një basi parë zgjedhje që mbaruan me 0.1%, me 1% diferencë. Si që nga njësoj, çka krahasim është bëni? Ku është njësoj? Ne kërkonim thjesht dhe vetëm transparencë, as pushtet, as qeveri teknike,
As shtyrje zgjedhjes. Po nuk i referohet vetëm grevës. Ju anatemonin për ato tre ligje që ju e penguat integrimin, ju e thoni tani që është opozita që po penguat integrimin, diskurja është tuaj se e njëjtë. Ku e dëgjoj? Ku e dëgjoj ti që thash në opozita po? Po faj, faj është opozitës tonë. Ku e dëgjoj? Thash fare faj në fjalën faj për mendëri un, po them po më ke thirr, po t'ja përgjigje për mbyt propozitën dhe flas propozitën. Dhe opozita është koncept i madh se janë vetëm ata që të jemi të sakt. Partia Demokratike është çadra dhe tjerët janë rreth rrotull aty. Që do të thotë që... Kush është tjetër? Mos bëni... Kë konsideroni tjetër opozitë përveç Partisë Demokratike dhe Aleatëve? O Zot. Se ata janë në çadër. O Zot. Mbler ta mbaroj, lutem. O Zot. Tani për çfarë flasim? Kjo është kaq qesherake, është kaq evidente. Çfarë do të thoni të Zotit që trisni kaq shumë Zoti Rama, në qoftë se ju dilte përpara, çfarë do të thoni? Zotit do t'i thosha të lutem dritë mbi çadër. Dritë mbi çadër se ka pllakosur errësira dhe nuk shikojnë rrugën. Këtë do t'i thosha. Okej, okay, ja tham Zotit. Vazhdojmë. Jo, vazhdojmë me pyetjet. Meqense e thirrët ai shumë Zotin, tash kishte ndonjë nevojë për të thënë diçka. Nuk mendoj që me Zotin mund të komunikohet direkt në studio juaj. Po pse jo, na e provojmë pastaj mbasi na dëgjon Zoti kryeministri. Vazhdojmë me pyetjet tona, edhe pse doja të lexoja edhe një pyetje tjetër të Elena Lenës. Në vitin e parë të mandatit ka deklaruar që Zoti Rama që nuk do të jetë gjatë në politikë. Ka ndruar mendje? Elena, nuk është gjatë deri tani. S'ka mbaruar akoma mandati i parë. Fushat elektorale duket se ka nisur Zoti kryeministër, edhe pse jo zyrtarisht, edhe ju e pohuat në fakt gjatë intervistës. Ka nga ata që thonë se çadra në bulevard është gjithashtu një lloj fushate, ka dikush tjetër që thotë që po bëhet edhe një PR falas sepse çadra është në vëmendjen e mediave deri tani. Ju a jeni duke përdorur vettingun për të bërë fushat dhe çadra? Po përdor çadrën për të bërë fushat? Po them çadra për mëson PD, po përdor fjalën tuaj. Çadra është një studio televizive portative në bulevard. Ka figurant që mblidhen kur vjen moderatori. Moderatori në këtë rast është edhe i ftuar, i vetë ftuar, mban ato fjalimet e veta, ikën, kanë në moment edhe kështu ndërhyrje të ftuarish të tjerë. Një orë punë në mëngjes, pastaj muzikë gjithë ditën, ka dhe një shfaqje tjetër në darkë dhe kaq është çadra. Ndërkohë që unë... Po që duhet bëj çadra? Qëlloj me gurë dritarën tuaj? Nuk jam unë ai që duhet them që duhet bëj çadra. Unë jam ai që mund them se... Pak që janë paqësor, që gjojnë muzikë, nuk është një gjë pozitive? Po janë të butë, janë të dashur, janë sinqert. Vetëm se problemi është që ajo nuk është lodër. Ajo është Partia Demokratike Shqipërisë. Është partia më e madhe opozitës. Pra janë... Dhe është në protest. E qartë, e qartë. E kuptoj pra. Tani, ajo që po përsërisë është shumë e thjeshtë. Kjo krizë është një krizë e Partisë Demokratike dhe çadra është një si lloj dyqani ku Partia Demokratike po përpiqet ta eksportojë krizën tani t'ia hedhë Shqipërisë gjithën. Mirpo nuk funksionon, sepse nuk buron nga populli, nuk buron nga situata, nuk buron nga ndonjë ngërç institucional, nuk buron nga fakti që opozitës ju pre fjala në parlament, opozita në parlament flet më shumë se ç'flasim ne. Flet më shumë, ka më shumë opozita kohë se sa që kemi ne. Nuk buron nga një hall tjetër. Kanabizimi, blerja e votës, kanabizimi i vendit, paratë, kanabisit që do të blejnë votat. Kjo është. Përderisa për kanabisin flet Dashi, në ditën gjatësi vale me atë që thot opozita. Nuk më shqetëson fakti që ata e thonë se ata nuk kanë se çfarë thonë tjetër. Ata nuk kanë asnjë ofertë për Shqipërinë, nuk kanë ofertë për Shqipërinë. Kanë një republikë të re. Dhe të ftuarit e Republikës Re janë ca italianë që janë dënuar andej dhe vinë luftojnë për liri këtej. Ndërkohë që ofertë, jo. Ekip, jo. Ofertë, ka qënë në tur, basha... Dhe më vjen shumë keq, dhe më vjen shumë keq, kush është ofertë? Dhe këndë gjurë ofertë, në është programi i vjetër i Saliut, që rilexohet nga Luli. Dakor, ky është një komendi juaj tani për të mund të diskutohet se shumë mund të ketë shumë interpretime. Mund të flas për propozimin, por puna është ju nuk merreni me këtë. Do merremi edhe ne ato kur të jetë momenti. Po pra s'ka qenë momenti, është momenti për të marrë muzikën në çadër. Nuk është ky momenti. Është qartë. Dhe ndërkohë, m'fal, ta mbaroj. Dhe ndërkohë është shumë e qartë. Është shumë e qartë sepse nuk kishte nevojë. Mund ta mbani çadrën atje. Mund ta mbani çadrën, mund ta bëni të gjithë këtë. Asgjë nuk i pengonte. Që në parlament, ta shfrytëzoni dhe sallën e parlamentit për të vazhduar ato fjalimet pa fund, dhe të votoni vettingun. Po ata janë mbathën nga parlamenti një javë për para se të fillon dhe procedura vettingu. Po, dhe kanë shpjeguar arsyen përse dhe pa përfshirjen e tyre, etj. Ata mund të shpjegojnë
shumë çka. E kanë shpjeguar. Por nuk kanë faj ata. Ata s'kanë as faj. Kush e ka faj? Ja jo them unë, nuk kanë faj ata se të dalësh e të thuash një marrëzi kaq të madhe sa janë paratë e drogës vërdall dhe qeveria teknike na shpëton dhe në asnjë studio nuk ju thot dikush nga këta analistë, zhurnalistë, komentatorë që ore me këtë tallen ju. Kujt t'ja tregoni këto? Me këtë tallen ju. Çdo më thon kjo, pse erdhi qeveria teknike dhe këto aparat që janë rrugëve do t'i bledhi qeveria teknike? Po këto janë prralla që bëjnë për të qeshur fëmijët. Apo qeveria teknike do t'u jap mundësinë disa partive të jenë pjesëmarrëse në ministrimin e zgjedhjeve. Ideja është kjo. Por të dhënë më tepër besim opozitës, palëve. Po kam dhe për këtë kam një informacion për ju, se ndoshta ju nuk jeni shumë familiarizuar si funksionon sistemi i zgjedhjeve në Shqipëri dhe natyrisht që shumica nga komentatorët asë din fare, në Shqipëri nuk i administron qeveria zgjedhjet. Në Shqipëri zgjedhjet i administrojnë Partia Socialiste, Partia Demokratike, Lëvizja Socialiste për Integrim. Pastaj nuk e di kush është tashti atje, se kanë dhe një parti tjetër që i herë gjelbrohet, një herë shkrumbohet, dhe vëzhgusit e tjerë. Pra, janë zgjedhje që administrohen nga komisione, 50% nga opozita, 50% nga shumica, dhe, fal, dhe me që flasim për policinë, policia nuk i afrohet dot qendrave të votimit, po nuk firmosën edhe përfaqësuesi opozitës dhe përfaqësuesi i qeverisë. Kjo është do ishte Shqipëria ideale, po për fat keq nuk është kështu, për qendrave nuk afrohet policia, por afrohen bandat dhe policia i lejon. Kemi parë zgjedhjet e fundit. Po, afrohen bandat, dalin bandat nga strofulla. Kanë qenë në raporte këtë gjë. Mua m'vjen shumë keq. Sinqerisht, nuk ju vjen keq, edhe mua m'vjen keq, zoti kryeministër, edhe mua m'vjen keq. Jo, e di, shoh keqardhjen tuaj, por mua m'vjen shumë keq që bëjmë muhabete në hava, sepse zgjedhjet në Shqipëri i administron një strukturë e tërë nga komisionet de facto tek KQZ-ja, si de facto. De facto. Po ç'lidhje ka policia me zgjedhjet? Mund të më shpjegoni ku hyn policia me zgjedhjet? Zoti Rama, me jo, ku hyn? Sepse këtë gjë për shkakun. Po nuk thashim policia. Këtë gjë. Nuk thashim policia. Këtë gjë ne nuk e kemi. Varet se si policia sillet. Un kam ndaj të tretëve për shkakun, ndaj bandave për cilat folëm. E para punës un kam qenë në opozitë. Jeni akuzuar si njerëz që keni kriminalizuar parlamentin, që keni lidhje me bandat, deputetët tuaj. Po pra, apo jo? Dhe po pra po. Që keni përdorur ato në zgjedhje, jeni akuzuar për këtë apo jo? Për gjitha jemi akuzuar. Policia i ka favorizuar këtë bandë. Prandaj ne duhet të intensifikojmë marrëdhënien me popullin, se ju nuk na e mundsoni që shpifjeve dhe baltës t'i vjet një filtr dhe thuhet, jo, kjo është e vërtet, po 1, 2, 3, 4 janë të pavërtetë. Nuk na e mundsoni ju këtu. Ju thoni, ata thonë ashtu, dhe ju rrini këtu dhe argëtoni njerëzit që çoroditen, dalin më të çoroditur nga një emision se sa çyn. Keni një orë 30 minuta, ju keni këtë mundësi. Prandaj, unë kam këtë mundësi, po ka një funksion media në këtë shoqëri demokratike. Nuk është thjesht që të rri atje edhe thot, si thoni ju, po. Po ju si thoni, po. Po, qa thot media? Media thjesht dhe vetëm, në një pjesë të madhe saj, fatmirësisht jo në të gjithën, ka akoma ishuj që janë ende të pa kontaminuar plotësisht, është një shërbëtore e agendave politike. Një shërbëtore e paguar e agendave politike, që shan, akuzon, trilon, abuzon, pa fund. Ndërkohë që ne kemi qenë në opozitë, nuk e kemi ngritur njëherë probleme policisë, unë s'maj mund që të kemi ngritur ne, në i herë më kujtohet probleme policisë me Saliu, dakor, që ishte krye policë. Kur shani mediat, që jeni në një pik të përbashkët po me kryetarin e opozitës, e bën edhe Basha. Unë s'po shaj mediat fare, unë thjesht po flas për gjendjen. Basha shan që censurojnë atë, ju thoni që ju censurojnë juve, që ju deformojnë mesazhe. Po jo më fare, nuk ku fare. Kjo media me kë është? Nuk thash fare që deformoni mesazhe, as nuk shava, thjesht konstatoj një gjendje të mjeruar të katundit politiko-mediatik të çadrës dhe të medjave dhe të komentatorve rrotull çadrës. Këtë them unë. Okej. Okay, ecim atë. Dhe kjo është thjesht, ky është thjesht një konstatim për cilin unë kam vetëm ngushëllimet e mia, nuk kam as ç'a të them më shumë, po e vërteta është, më thoni ju mua, në cilin vend botës do ndodhte, me që flisim për media, që të lançohet nga ajo çadra, po
po themi nga opozita, alarmi për një situatë emergjence kombëtare për futjen e 1400 kontenierëve në Shqipëri me lëndë radioaktive, që do të thotë që këtu në Shqipëri, unë, Sajmir Tahiri dhe kusht tjetër, kemi futur faktikisht eksplozionin mjedisor për t'i vrarë dhe helmuar gjithë shqiptarët, lançohet kjo, thuhet, rithuhet, si nuk u çua njëri nga këta? Opozita ju referua si një portali. Një minutë, pa më mirë dakord, ju referua një portali. Si su çua njëri nga këta, që marrin për sipër, na marrin në përgoj gjithë ditën, marrin për sipër, na tregojnë gjithë ditën korrupsioni këtu, korrupsioni aty, koncesioni këtu, koncesioni aty, kanabisi këtu, dhe të marri dhe ta investigoj këtë, si su çua, më në fund, mbas disa ditësh, dhe ky skandal vazhdon dhe ata pristin të majisnin në popull. Ndoshta po investigohet, nuk është kaq e thjeshtë investigohet një çështje si kjo. Ajo është një poshtërsi e organizuar. Ka dhe media tuaja në Tiranë që po investigojnë këtë gjë. Ajo është një poshtërsi, një pabesi. Ajo është shpreha më ekstreme e dëshpërimit të asaj opozite dhe tregon se çfarë janë gjendja ata të bëjnë. Çfarë janë gjendja ata të bëjnë në dëm të gjendjes psikologjike dhe të gjendjes të jetesës popullit shqiptar, vetëm nga tmerri i vettingut dhe nga ankthi i disfatës, janë në gjendje të investohen për të futur një panik të tillë që njerëzit të dalin në rrugë të thonë, këtu ne duhet të djegim kryeministrin, djegim ministrin e brendshme se këta na kanë futur ne këtu mbeturinat radioaktive të botës. Ajo është një poshtërsi e organizuar, e paguar, në cilin janë përfshirë një sër faktorësh për të ngjallur përmes një lajmi të rrem panik në popull. Tani, kur thoni një sër faktorë, çfarë është kjo? Çfarë tregon kjo që është Shqipëria në krizë apo që është në krizë Partia Demokratike? Kur thoni një sër faktorë? Një sër faktorë, sepse ajo për të bërë si më e besueshme, u hodh matandetit, u nxor diku tjetër dhe e gjitha është një skenar monstruoz. Nuk pati sukses, se s'ka si të ketë sukses, sepse është shumë e qartë që bëhet fjalë për 1400 kontenierës, bëhet fjalë për 1400 çanta me kaseta muzike të çadrës. Dhe doli mas disa ditësh një media që e bëri këtë gjë, ndërkohë që gjithë tjerët e shikonin këtë si gjë normale, më mirë nuk ndezi dhe kjo. Hajde të gjejmë një gjë tjetër. Po mirë, më si mund të imagjinohet që ky është roli i medias? Dhe si mund të thoni ju, pse ju kështu pse kështu? Ore ju na shani gjithë ditën e gjithë natën? Dhe e bët këtë milet e çoroditët, jo ti, po flas, u çoroditë këtë milet nga pocaqia që shpërndajnë lloj-lloj burimesh mediatike, edhe ne duhet kemi kujdes se mos prekim lulen, mos më prek të lirisë. Cila liri? Por në fakt, duhet liria, në fakt, duhet, nuk e di nëse ka një kryeminist tjetër në botë përveç presidentit Trump, që i sulmojnë mediat kaq shumë. Nuk po sulmoj. Stil Trumpist ky. Mo fal, un po të flas për fakte, un po të them fakte ti më thuaj sulmoj. Më thuaj. Tani ti japësh leksione medias për punën e vet, kjo është te hapi kryeministri. Po pse kështu? Po sepse keni konflikt interesi, zoti kryeminist. Un kam ca të dhëna të mjaftueshme për të dhënë në leksion juaj, po ju s'keni asë dhënë një leksion mua. Keni patur një publicistik të shkëlqyer, ne nuk po ju japim leksion, thjesht po themi që nuk pranojmë leksion nga njëri që është konflikt interesi. Kjo ishte ideja. Gjithatë vazhdojmë tek. Jam në konflikt interesi. Si jam i akuzuar për një alarm, jam i akuzuar për një nuk po flas vetëm për asin konkret. Jeni pal. Kjo është një gjë e vogël, një pal. Edhe kur e thot kryetari opozitës është pal edhe është në konflikt interesi. Një plan shpërthimi atomik këtu në Shqipëri është një gjë e vogël, nuk kanë rëndësi të madhe se nuk ndezi. E kupton për çfarë flas? Edhe kur kryetari opozitës thotë që censurojmë, edhe ai është në konflikt interesi, në këtë studio ai vjen sa herë do, kështu që kjo është ideja. Unë sankohem asnjëherë për censurë se nuk më censuroni dot dhe po doni, se kam median. Keni median tuaj, Facebookun, Twitterin. Kam problem fare, po. Po, e bëni monologun tuaj si shqyrquajnë shpesh çdo të shtunë. Kjo hynë të debate, ne nuk jemi debat bashkë, se ti nuk do futesh në zgjedhjen të nëndë qëshorë, apo jo. Me gjithë me këta hapsirë që po hapet, hidhu se mund të bësh opozitën. Po pse jo, më mirë me opozitën, më pëlqen, i shkon për shtatë dhe profesionit tim. Zoti kryeministër, me afrimin e zgjedhjeve afrohen dhe data për artimin e listave të deputetëve, ju keni filluar, do mblidhni Kongresin. Keni filluar të mendoni për emra konkret, cilat janë kriteret që do përdorni për të zgjedhur kandidatët për deputet? Këto janë punë të Partisë Socialiste, edhe
unë për punë të brëndshme për socialiste kam gjithmonë një ndën fjali, po s'poja përsëris, po doni përsëris, antarësoni dhe do të njëri me gjithë procedurat që ndjekim. Dakord, po problemi është duke patur precedentin e kaluar parasysh, ku punë të brëndshme të Partisë Socialiste sollën njerëz me probleme të kriminalizimit, do detyrua opozita kërkoi dekriminalizimin për cilën ranë dakord. Një sekond. Jemi detyruar pyesim. Një sekond. E para punës një herë që edhe kjo është një shëmtie e madhe që është kthyer në një lloj, është legalizuar kjo akuzë që ne sollëm njerëz të kim. Dhe prapë po e përsëris. Ku e keni listën Lezhës, zoti kryeminist? A do më lësh të mbaroj? Prapë po e përsëris që un jam i pari që kam kërkuar dëshminë e penalitetit të të gjithë kandidatëve. Dhe në këtë shtet dëshmia e penalitetit është letra që provon je ke probleme apo s'ke probleme drejtësinë. Dhe të gjithë kanë pasur dëshminë e penalitetit të bardhë. Po nuk mjaftonte kjo gjë. Këtë radhë çfarë do bëhet? Edhe një herë, nuk mjaftonte kjo gjë, pse nuk mjaftonte? Kjo ishte marrëdhënia e individit me shtetin 4 vjet më parë. Unë kërkova dhe partitë nuk janë zyra hetimore që të investigojnë në historinë jetësore të X-it dhe të Y-it. Unë kërkova këtë dhe këtë bëra. Dhe përsëri, po ju them që mbështetem pa rezervë ligjin në fjalë, është një ligj që nuk e ka asnjë në botë, zero, asnjë, vetëm Shqipëria e ka këtë ligj. Megjithatë, u krijuan këto rrethana, edhe një impuls pozitiv ky ligj mund sillte, e mbështetëm tani çfarë muhabete që janë këto. Këto janë muhabete pa lidhje, sepse ne jemi një parti që kemi dëshmuar një gjë që s'kan dëshmuar partitë e tjera. Cila është? Partitë nuk janë përgjegjëse se midis tyre ka njerëz që në moment caktuar mund të shkelin ligjin, ka njerëz që në moment caktuar mund darin të implikuar në një krim, ka njerëz që në moment caktuar dalin se pas kanë qenë të implikuar, nuk janë përgjegjëse për këto, partitë janë përgjegjëse si reagojnë ndaj këtyre. Pra, në rast nuk janë përgjegjëse për këtë zgjedhin, pse nuk ka qytetar të ndershëm të konfirmuar në këtë shoqëri që nuk ka nevojë fare për dëshmi penaliteti. Duke vajtë politika me dëshmi penaliteti, zotë kryeministër? O, zotë, dëshmi penaliteti kam kërkuar unë i pari. Dhe i themi në gjithë zotit prapë? Po ta lutem mos më ndërprit pra. Se po themi gjë krejt tjetër. Partitë politike nuk janë përgjegjëse për faktin që dikush në gjirin e tyre mund të implikohet në çështje që janë palishme. Rat. Po sa pra hajnë i numëro të njërë të shime që u bën shumë, na i numëro pa, kësa ishin? Na i numëro pa. Mund t'i kujtoj vetëm listë në Lezhës, për shumë? Po na i numëro pa, na i numëro, sa ishin? Po ja, vetëm listë e Lezhës, nuk mjafton? Si, gjë me thënë listë e Lezhës. Kishë një listë për Lezhën, apo ja? Nga Lezha, ne kemi një të dorëhequr, i cili ka dhe në dorëheqë. Pse? 2 vjetë më parë. Pse, si pas jush? E ka shpjeguar i psen, e ka dhe në dorëheqë, dhe iku, 2 vjetë më parë, dhe kemi një tjetër, të cilit ju hoq, i cilit da dorëheqjen, dhe pse, sepse faktikisht mandati i ti nuk ishte lidhje me ligjin e dekriminalizimit, por për të mos vendosur në asnjë lloj pozite KQZ-n në raport me ligjin, iku da dorëheqjen. Tash i dy, sa bëjnë? Bëjnë 200. Roshin ajo kërkoi ambasadori amerikan të mos e kandidoni? Çfarë? Roshin. Edhe një tjetër. Un them një gjë shumë thjesht. Thjesht fare. Njerëzit përgjigjen se cili për veten e tyre dhe përgjigjen mbi bazën e fakteve. Në momentin kur kryetari i Bashkisë Kavajës i doli një problem që nuk i kishte dalë më parë, nuk i kishte dalë më parë, se ekziston të asgjikundi, i kohës kërë ka qenë minoren, atërë, me i herë, ne morëm qëndrimin të. A ju ka kërkuar ambasadori amerikan të mos e kandidoni? Urdhëro. A ju ka kërkuar ambasadori amerikan të mos e kandidoni? Përgjigja ime është ajo që ju dhash. Mua nuk më imponon dot askush, asgjë, në rast se flitet me opinione dhe nuk flitet me provë. Të ditë të mund, në këtë rast. Kështu që momentin pra edhe Roshit ju hoqë mandatin, ndërko keni edhe dy kryetarë bashkjetë të tjerë, Peqin dhe Zotkon. Jo, fare, zero. Kjo është prapë
një fatkeqësi e madhe e këtij populli me këtë katundin politiko-mediatik që nuk e përton fare t'i hedhë njerëzit si ushqim për peshqit. Edhe kryetari i bashkisë Poliçanit dhe kryetari i bashkisë Tepelenës nuk kanë asnjë lidhje me asnjë nga veprat penale që lidhet ligji në fjalë. Ata kanë një problem me deklarimin për historira administrative. Janë 25 deputet, jo 25 figura, përfshirë dhe zotin Sali, dhe përfshirë dhe një sër figura shtjera të Partisë Demokratike që kanë këtë problem, por nuk janë kriminal në kuptimin e ligjit dekriminalizimit. Po pse pikërisht në këtë moment sulmohen këta dy kryetarë bashkie? Keni një koment për këtë? A do jetë? S'merren fare, ky është proces. Do jetë një kosto elektorale për ju në çonse do të largohen nga drejtimi i bashkive? Nuk merren fare se ata s'kan arsye pse largohen nga drejtimi i bashkive. Ky është një proces, procesi vazhdon, ligji zbatohet, nuk zbatohet nga qeveria, ligji zbatohet nga prokuroria, zbatohet nga KQZ-ja, ata vazhdojnë procesin e tyre. Ç'lidhje ka kjo tash me mua, me Partinë Socialiste, me qeverisë? S'ka si lidhje. Ka lidhje që po flasim për dekriminalizimin, ishim te zoti Roshi, të cilin e keni po s'ka lidhje procesi, procesi është procesi. Ju e keni mbrojtur, i keni dalë ideal në krah, keni bërë ironi deri ditën e fundit. Po. Mandati ju hoq. E kam mbrojtur deri ditën kur pati një evidencë që u bë konkrete dhe deri atë ditë e kam mbrojtur dhe nuk jam bërë pishman. Ai dha dorëçe publikisht dhe ju nuk e firmosët. Dhe deri atë ditë e kam mbrojtur dhe nuk jam bërë pishman, sepse e kam mbrojtur me sinqeritet dhe me bindjen që kisha bazuar në fakte. Llafet për mua po të ishte me llafe, kriminali numër 1 në Shqipëri jam unë. Nuk është Elvis Roshi shumë i vogël para me. Po të ishte me llafe, unë jam krye trafikanti, krye ky, krye ai gjitha, jam kreu i të gjitha gjërave të zeta, po të përllaj. Kërkoni ndjes tani qytetarëve që keni mbrojtur, një njeri i cili nuk duhet kandiduar. Unë nuk kërkoj ndjes për çka kam bërë me sinqeritet dhe me bindje. Nuk kam pse të kërkoj ndjes. Fakti që keni qenë pa informuar, gjithashtu përgjegjësia juaj. Nuk është problem, po pse? Nuk është problem që isha unë i pa informuar. Problemi është që asnjë institucion nuk kishte asnjë dhënë bazike për këtë dhe gjykata italiane dhe materialet e Italisë që ne kishim dispozicion nuk tregonin gjë të tillë. Prokuroria investigoi më thellë, nxori një fakt, mbaroi filmin. Pyetja e fundit përpara një hapësire tjetër publicitare, sërish me dëshmi penaliteti apo do ketë kritere të tjera? Moj zonj, ne kemi për detyrë të bëjmë përzgjedhjen që shohim më të arsyeshme. Ligji ka për detyrë të përcaktoj zbatimi i ligjit se kush është kush në këtë histori. Nuk i takon partive kjo punë, nuk janë partitë zyra e investigimit. Ne marrim njerëzit, marrim dëshminë e penalitetit. Okej, nëse pas po secili ama mbas ligjit kur të hyjë në këtë proces do ta mendoj mirë sepse do shkojë emri në KQZ, KQZ-ja do fillojë të bëjë verifikimet dhe nëse dikush deli implikuar nuk ka shans që të vazhdoj karjerën. Kaq. Do keni një vëmendje të veçantë për shembull te arsimimi i tyre përveç se të dëshmia e penalitetit? Do shikojmë të marrim ndonjë nga këta të shkolluarit që na komentojnë gjithë ditën, edhe të shikojmë se nëse mund të marrë një vot. Tani më vjen keq. Faleminderit për shpjegimin deri tani. Më kalojmë në një hapësirë publicitare dhe rikthehemi për pjesën e fundit të emisionit. Rikthehemi në pjesën e fundit të emisionit, nderuar teleshikues, jemi në intervistë drejt për drejt me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama që nga ora 21 kemi një orë të çerek thuajse në këtë bisedë. Zoti kryeminist, shpresoj të mos jeni lodhur. Është shumë herët për mua që të jemi lodhur. Okej. Apo konfiguroni një mazhorancë të re pa votat e Ilir Metës, por me ato të kthyem te PD-us? U kthyem në epokën para çadrës tani. Se bëm këtë bisedë në fillim. Jo, brapa çadrës jemi prapë. Po e bëm këtë bisedë në fillim. Po flas për PD-un. Po e bëm pra këtë bisedë në fillim tani, mos flas. Po PD-un jo. E bëm. Po je lodhur ti më duket se mua më funksionon. Nuk jam lodhur, po flas për konfigurimin e një mazhorancë të re vetëm me PD-un. Ç'a duhet? Nuk i duhet. Ku është problemi këtu që duhet mendojmë për këtë gjë sot? Problemi këtu është që nuk kemi ende një përgjigje nga partia. Shkoni pyeteni ju, se unë nuk kam nevojë për përgjigje.
Ja, u thash pra e bëm të bisedë. Nuk do keni, nuk keni nevojë për gjë as në datën 1 prill. As në ditë para 18 qershorit, as për gjatë qershorit, as për gjatë majit. Nuk do doni ta dini këtë deri në fund? Ne jemi kur do doni ta dini këtë gjë, zoti Rama, që ta dimë edhe ne. Ju kur do doni ta dini nëse jeni koalicion me LSI-n apo jo? Se ne duam ta dim. Unë nuk kam nevojë për ju thënë, se unë e di. Unë thjesht më vjen keq për ju që kur është bërë ky koalicion, që kur ka filluar punë në kjo qeveri, keni jetuar dhe keni marrë rroga pa fund, duke pasur sistem kryesore, u prishën, su prishën, u takuan, su takuan, ja tha, ja tha, ja, ja ku jemi këtu, ja ku jemi këtu, jemi në koalicion, s'ka përgjigje as për këtë koalicion. Ja u kam thënë, dhe u përsëris, për Partinë Socialiste, kjo nuk është çështje, s'është çështje, fare, as nuk kemi. LSI-ja është në drejtën e vetë, ta mendoj, ta mendoj, ta mendoj dhe të vendosi vetë kur ta thotë. Si do ta thotë, do ta dëgjojmë. Unë vetë s'kam këtu çat përgjigje. Do mërziteshit sikur t'ju zgjënte në këtë pritshmëri, se keni thënë deri tani që e dini, sikur ta dini gabim? Për shembull? Si si? Sikur ta dini gabim, thatë që e dini, nuk keni nevojë sepse ju e dini se me këtë do të jetë lirë me ata. Shiko, kjo nuk funksionon kështu, se nuk është si një histori dashurie. Është një partneritet dhe t'jeni sigurt që t'jeni e sigurt në fal që se flas me ty dhe kam mendjen e ca tjerë që janë kolegë tut për fat keq. T'jeni e sigurt. Ju dalni gjithmonë përpara. Jo, jo, se po për fatin keq tëndin. Jo timin. Unë nuk kam asnjë problem asnjë nga kolegët e mi, me sa duket ju keni. Me disa kolegë tut, po patjetër. Por derisa ju dalni përpara ndërkohë që flisim me mua? Po mu shfaqem po. Prandaj të fola në gjininë mashkullore. S'ka problem. Jo e di. Ajo që po thosha është që ky është një partneritet dhe kjo është një fush shau, nuk është një fush dame, siç. Kështu që ka dhe në çdo fush shau ka gjithmonë shumë alternativa, nuk ka vetëm një alternativë. Po, mbretreshat ngelen të rrezikuara. Prej kohësh, ish deputeti socialist Koço Kokdhima ka nisur lëvizjen e tij zgjidhja. Apo un jam zgjidhja. Në fakt ajo që shohim janë edhe sallat ku ai zhvillon aktivitetet, në fakt i ka të mbushura plot, të paktën deri tani nga ato që kemi parë. Ju shqetëson kjo gjë, ata që mbështesin sot Kokdhimën, ja potencialisht vota socialiste që mund t'ikin? Nuk kam asnjë koment për këtë. Koço, si uroj shëndet dhe kaq. Nuk kam asnjë koment për këtë. Është një gjë që zhvillohet jashtë rrugës Partisë Socialiste. S'kam koment fare. As më shqetëson, as fare. Nuk i shqetëson fakti që mund të jenë vota socialiste që rrjedhin, qoftë për zgjidhjen, qoftë për Libra? Dhe Libra. Libra. Libra e Blushit. Po, se janë edhe ata. Nuk kam asnjë shqetësim. Do ishit i gatshëm të bashkëpunonit me Librën në koalicion për zgjedhjet e ardhshme? Ne jemi këtu dhe po flasim për zgjedhjet e 18 qershorit, për këto zgjedhje të tjera. Për ato e kam fjalën. Zgjedhjet e 18 qershorit ne jemi shumë të qartë dhe shikojmë përpara. Kush është mbrapa dhe vrapon për të kap trenin është në punë vetë, ne jemi lokomotiva. Po me zgjidhjen do bënit koalicion? Kush është zgjidhja? Koço Kokdhima. Tani do bëjmë mua bëhet serioze apo do janë dy shizma Partisë Socialiste të këtij katërvjeçari. Janë dy individ që kanë vendosur të shkëputen nga Partia Socialiste. Është e drejtë atyre. Mbase gjejnë njerëz që kanë gjetë të dëgjojnë dhe të besojnë. Dakor, zoti kryeministër, do doja të ndalesha në minutat e fundit, pas janë minutat e fundit, për një moment edhe në krizën politike në Maqedoni. Si ka mundësi u bë 2 orë dhe nuk arritëm dot të flasim për disa gjëra që për njerëzit janë më të rëndësishme. Për disa gjëra që lidhen me ekonominë e tyre, që lidhen me çfarë presin ata për fëmijët e tyre, çfarë presin ata për shërbimin shëndetësor, çfarë presin ata për e të tjera e tjera, si s'folëm asgjë për këto. Fokusi ishte situata politike, zoti kryeministri, kësaj intervista ju e dinit. Ishte situata politike, po politika nuk është diçka që zhvillohet
për te i jetës njerëzve, është diçka që zhvillohet për jetën e njerëzve. Dhe faktikisht, shpresoj të paktën që njerëzve ti kemi lehtësuar sa do pak barrën e gjithë kësaj, e gjithë presionit madh që ju vjen nga burimet e informacionit, të cilat janë komplet të shkëputura nga realiteti dhe që projektojnë një krizë imaginare të Partisë Demokratike si një krizë që këtu do bëhet hataja, që këtu çdo ndodhi etj etj. Këtu nuk do ndodhi asgjë, këtu do bëhen zgjedhjet në 18 qershor, do ketë një shumicë të qartë, do vazhdojnë reformat dhe ne do bëjmë çmos që të përputhim reformën drejtësisë, zbatimin e vettingut, pastrimin e gjykatave dhe prokurorive nga ata që i kanë mbajtur peng njerëzit për 25 vjet, me përpjekjen për të bërë më shumë për ekonominë, për punësimin, për arbëndimin e njerëzve. Kjo do ndodhi këtu. Ju thotë gjë raporti që nxjerr Shqipërinë vendin më të palumtur për shembull rajon? Kush është kjo? Raporti i cili nxjerr Shqipërinë vendin më të palumtur në rajon, 109 në botë, por vendi i fundit për indeksin e lumturisë. A flasim për gjëra serioze, lutem se këto janë. Raporti i OKB-s. Lutem, nuk jam i njohur me këtë raport dhe nuk. Po pse gjërat që nuk i pëlqejnë nuk i komentoni? Jam i njohur, nuk e kam dëgjuar ndonjëherë këtë raport lumturie. Ka qenë botuar në të gjitha mediat i janë referuar ti raporti, ja po ju a them unë. Nuk e kam ndjekur këtë gjë dhe nuk kam në gjë për të thënë për këtë. Nuk e kam ndjekur. Qytetarët tuaj janë palumtur, i thotë kjo? Qytetarët kam rrugët e mia, kemi rrugët tona shumë shkencore që i pyesim, edhe dim edhe sa të lumtur dhe sa të palumtur janë, dim edhe sa halle kanë, dim edhe sa shumë duhet bëjmë për ta, po padyshim që jemi pranë tyre më shumë se ju dhe më shumë se të gjithë tjerët që flasin gjoja për ta, po në fakt, s'ka lidhje me ta. Le të flasë kryeministri, ka një qytetar që shkruan në faqen tonë të Facebookut për 1 miliard euro kursime të shqiptarve në banka që ju do t'i përdorni si tendera, për shembull. Ç'është kjo? Ja, për shembull. Për shembull, ajo, tash mund të lexohet kjo? Ç'është kjo 1 miliard euro në banka? Po flisim për qytetarët tuaj. Që ne do i përdorim si tendera. Ç'është? Po flisim për një qytetar që shkruan, sqarojeni zoti kryeministër. Është një qytetar, më thatë të flasim për qytetarët, një qytetar na shkruan dhe shumë të tjerë. Nëse ju keni kohë, mund ndalojmë të lexojmë. Çfarë këto 1 miliard euro për banka që ne do përdorim për tendera? Ç'është ky muhabet? Projekti 1 miliard. Projekti 1 miliard nuk është 1 miliard euro për banka që ne do përdorim. 1 miliard euro. Po mund të kishim fol për këtë se është shumë më interesant. Nuk janë 1 miliard euro në për banka që ne do përdorim për tendera, se di edhe emrin e qytetarit që drejtohet me emër, po është një program komplementar zhvillimi infrastrukturës rrugore, shëndetësore dhe arsimore dhe një instrument i një rritje ekonomike që do të kaloj 5% në 3 vitet e ardhme. Pra, nga vijnë këto para, zoti kryeminist? Nga vijnë këto para? Pa. Këto para do të gjenerohen nga partneriteti publik-privat. Pra do të jenë kompanitë private, të cilat do të nënshkruajnë, do të bëjnë ofertat e tyre dhe do të nënshkruajnë marrëveshje partneriteti ku shteti do të marrë përsipër pa hyrë në borxh, të shlyejë investimet për periudha të caktuara kohe. Ja kaq. Pra, shteti nuk i ka këto para për të bërë këto investime, pra ne duam të bëjmë për shembull 100 shkolla të reja. Nuk i kemi paratë. Ne duam të bëjmë 10 qendra shëndetësore ekselence në Shqipëri. Duam të bëjmë një spital rajonal ekselence në Fierë. Nuk i kemi paratë. Duam të ndërtojmë disa segmente rrugore shumë të rëndësishme. Nuk i kemi para. Duam të nxisim zhvillimin e mëtejshëm në disa zona ku ka intensitet prodhimi bujqësor, duke bërë më shumë infrastrukturë, nuk i kemi para. Atëherë këto para janë në banka, në banka në Shqipëri, në banka jashtë, kompani shqiptare preferueshmërisht, cilat kanë përfituar në gjithë vite eksperiencën, kanë edhe aftësit për të bërë vepra tila, do të vinë dhe do thonë, për këtë projekt që kushton X, ja ku është projekti ynë, ja ku është garancia jonë. Dhe ne do të nëshkruajmë marrëveshje me këto kompani, që do thotë që ato do të financojnë në 2 vite e para nga parat e tyre,
s'do ketë asnjë gjë nga buxheti i shtetit, që nga viti 3 dhe më tutje, buxheti i shtetit do filloj të paguaj brënda një tavani që në të njënën kohë garanton mos cënimin e politikës sonë të ulljes borxhit. Pra është... Një... Dhe investimet bëhen tani dhe i paguan qeveria e vitit? Nuk është një shpikion... Lema këto të... 2021. Jo, jo, s'ka lidhje fare. Nuk është një shpike shqiptare, ky është një program të cilin vendet e tjera kanë kohë që e kanë vënë në zbatim. Nuk më lejuat t'ju bëja asnjë pyetje në lidhje me situatën në Maqedoni, kisha një seri pyetjesh. Ky është faji juaj se u morët 30 minuta me gjagjëzën, jeni apo s'jeni, kur do jeni, kur s'do jeni. Situata politike ishte në fokus intervistës, jo, ishte e njohur me fokusin e intervistës. 30 minuta ishin jeni, s'jeni, u takuat, s'u takuat, folët, s'u folët. Qoftë edhe përbatut me qenë se s'kemi kohë për asgjë tjetër. Kryeministri angleze pritet që brenda pak ditësh të aktivizojë mekanizmin që largon Britaninë nga Bashkimi. Ja, pra ke 2 minuta fol për Maqedoninë ndër Anglinë, se Anglia do ketë është një vend bosh tashmë. Tash ishte një batut me largimin. Kemi ne ndonjë plan për të futur në BE sipas jush? Vetingun sa më parë që të hapim negociatat. Pastaj rruga është përpara, por kur do ta bëni vetingun, se ju e keni ndarë? Do kthehemi prapë ke biseda përpara. Vetingu. Në qoftë se keni diçka të re për të thënë, po, mezi po e pres. Edhe kolegët e mi të mediave tjera, mezi po e presin. Vetingu ka dy rrugë. O do bëhet, o do bëhet. Do të kryeministër, faleminderit që ishit me mua sonte. Faleminderit. Faleminderit që ishit në studion e hapur. Edhe jeni ftuar shumë shpejt për të folur për ekonominë. Asgjë nga ato që kishit bënë me katundin politiko-mediatik me qendër çadrën dhe rrethinat, nuk ishte lidhje me ty. Çdo lidhje është rastësore. Faleminderit edhe për sqarimin. Jeni i mirëpritur të flasim për ekonominë, për shëndetësinë, për bujqësinë, për çdo gjë që keni bërë në këto 4 vite. Për këto do flasim prapë për ato. Jo, ju e premtoj. Nëse jam e gatshme mbasi javës të bëjmë një intervistë së bashku për këtë temë. Dakor, dakor. Premtim publik. Inshallah, inshallah. Nëse ju do të vini mbasi javës, jam e gatshme për këtë. O Zot, bëhet mundur që të vi një herë në këtë studio ose të shkoj një herë në një studio ku flitet për njerëzit, për hallet e tyre, për ekonominë, për shëndetësinë, për arsimin, për punësimin dhe nuk flitet për çat do bjerë nesër mbi çadër dhe çat do ndodhi nën çadër. Sa shumë gjëra keni kërkuar Zotit sot. Prapë Zoti ta kërkuat edhe. Shumë i kërkova se s'di më se nga të kthehem dhe prandaj mezi po pres që të shkojmë tek Zotin tok që është populli sovran në 18 qershor. Faleminderit që ishit me mua. Faleminderit edhe ju që na ndoqët nderuar televizionistë, takimi i ardhshëm me sytë e hapur është martën që vjen. Natën e mirë.